Mirëmëngjes të dashur miq, mirë se vini në Dita Jonë. Unë jam Aulona Minga. Dhe unë jam Blendi Salaj, ju mirëpresim në programin e sotëm këtu në ekranin e A2 CNN. Çdo ditë me ju, sot është e martë, data 8 janar. 8 janar dhe në fakt një ditë e ftohtë duhet thënë, kështu që Është shumë e ftohtë. E ftohtë dhe duhet ndoshta edhe t'japim një këshill miqve tanë si për herë. Mund të jetë edhe ndoshta edhe dita më e ftohtë e vitit, kështu që bëni kujdes, duhet të visheni mirë. Mbase mund të ketë ndodhur dhe ajo ngrirja e famshme e tubave, nuk e di, po kanë ardhur ca reagime nga televizikuesit. Kanë ngrirë tubat e mi. Të kanë ngrirë tubat të Blendi. Po, kush ka depozita në... Jo, realisht kjo është për gjithë ata që janë në Tiranë dhe në qytetet tjera. E vërtet. Gjithë njerëzit që kanë depozita në Taraca, sot gdhihen me tubat e ngrirë, kështu që do të jetë një situatë me mungesë ujë për disa derisa. Mirë, çfarë do të flasim sot? Po ju prezantoj me disa prej temave që do të trajtojmë në programin e sot. Ndryshojnë procedurat për Strasburgun për gjithë ata që kanë fituar gjyqin Strasburg dhe presin të marrin para nga shteti. Nga ky muaj, krahas lehtësirave, ekziston dhe mundësia e djegjes së fondit të parave. Detajet do të jenë gjatë pjesës së parë të programit këtu në Dita Jonë. Ai ka lënë shtëpinë dhe ratin për të udhëtuar rreth botës me një biçikletë. Sot do të takojmë Jackie Chin, 40 vjeçari nga Tajvani, i cili momentalisht ndodhet në Shqipëri në xhiron e tij rreth botës. Evropa është përfshirë më shumë se çdo herë tjetër në protesta masive. Efekti dominoj që filloi në Francë është pasuar më pas në Hungari, Shqipëri, Serbi, Gjermani dhe Gjet. Do të informohemi gjatë emisionit edhe me trejat më të fundit mbi protestat e studentëve këtu në Tiranë. E pra si shtam sot dita më e ftohtë e këtij dimri të acartë, në mbrëmje pritet të zbardhet nga bora, pra në gjithë Shqipërinë temperaturat ulen sërish në -14 gradë në zonat e thella malore, por jo vetëm. Do të informohemi gjatë emisionit ton pikërisht për kushtet e meteorologjike në vendin ton. Okej. Është ftohtë siç e dim, megjithatë kjo datë në janar përmban edhe ngjarje, sigurisht ne do t'ju informojmë tani një pas një me disa prej këtyre gjërave që kanë qenë më të rëndësishme në datën 8 janar ndër vite. Në 1642 vdiq Galileo Galilei. Është shumë e bukur se ne kishim kalendarin historik të dieshëm sepse në 7 janar Galileo kishte zbuluar hënat e Jupiterit dhe në datën 8 janar, një ditë më vonë, vendos të vdes. Vendosi, po. Pra, fizikant i njohur, filozof, astronom, i cili pra luajti një rol të madh në revolucionin shkencor. Dhe një tjetër ngjarje e rëndësishme është në vitin 1925, pra për datën 8 janar, kryetari i Vatrës, Fajkonica, duke shkruar në gazetën Dielli, shpreh qëndrimin e tij rreth qeverisë së re të Ahmet Zogut. Unë paraqes këto teza, thot ai. Një njeri që ka mbështetjen e shumicës së popullit, ka të drejtë ta qeverisë atë popull. Në Tupelo në Mississippi lind Elvis Presley, këngëtar dhe kitarist në vitin 1935. Vllai i tij binjak vdiq gjatë lindjes, por Elvisi kështu mbeti fëmijë vetëm. Në 1954, 19 vjeçar, ai fillon karrierën si këngëtar e më vonë një si mbreti i rock-and-rollit. Edhe në fakt do të ecim më tej, në vitin 1963 Mona Lisa e Leonardo da Vinci ekspozohet për herë të parë në Shtetet e Bashkuara në Galerinë Kombëtare të Arteve në Washington DC. Mbi 2000 personalitete, duke përfshirë edhe presidentin John Kennedy, shkuan atë mbrëmje për të parë pikturën e famshme. Dhe kjo foto na tregon më së miri pikërisht atë moment. Shumë e famshme Gioconda e Da Vinci. Natyrisht. Ky është viti i 500 vjetorit të Da Vincit. Vërtet. Dhe në Louvre, veprat e tij do të marrin, si thua, një vend qendror këtë vit për shkak të 500 vjetorit. Mirë, ndoshta duhet ta trajtojmë, ta kemi parasysh gjatë emisionit, se është një ngjarje e rëndësishme. Pse jo. Mirë, ecim më tej, si gjithmonë ftojmë natyrisht edhe popullin e webit të na ndjek, të na komentojë dhe të bëhet, le të themi kështu, bashkëudhëtar në këtë ditë të sotme si për herë, dhe ne ju ftojmë dhe ju pyesim më saktë për çfarë duhet protestuar sot në Shqipëri. Kjo është pyetja që kemi vendosur dhe kemi hedhur edhe në tëra, le të themi, faqet tona të televizionit ton dhe kërkojmë pra një përgjigje tuaj për të parë dhe cili është reagimi juaj. Në fakt kanë ardhur përgjigje interesante. Që tani kanë ardhur përgjigje interesante. Po, gjatë mbrëmjes kanë qenë tepër aktiv televizionistët tanë dhe do t'ja u lexojmë dhe me siguri do të. Po ju mund të lini dhe tuajat nëse e merrni tani pyetjen nga ne, pra për çfarë duhet protestuar sot në Shqipëri? Secili mund të ketë arsyet e veta, disa i kemi të përbashkëta, po edhe frymëzuar nga protesta e studentëve ditën e ndjeshme, pra pyesim se çfarë do të ishte arsyeja që do t'ju çonte juve personalisht në protestë. Dhe në fakt do të kujtojmë dhe siç thash edhe pak më parë dhe faqen e Facebookut të televizionit ton A2, por natyrisht mund ta shkruani edhe në Instagram, mjafton të përdorni hashtagun Dita Jonë. Jemi në të gjitha rrjetet sociale. Shumë mirë. Koha tani miq dashur për të lidhur me lajmet. Erion Dushi ka të rejat më të fundit përditësuara, kështu që ja kalojmë linjën atij për të marrë vesh
se çfarë ka ndodhur gjatë natës. Mirëmëngjes Erion. Mirëmëngjes Blendi, mirëmëngjes Aulona. Po do të jemi me zhvillimet kryesore të 24 orëve të fundit. Erion, nuk e di pse kam një dëshirë të madhe vërtet të pyes sa herë që kemi këtë pyetjen. Edhe kam për ta ndjekur këtë rituale themi kështu. Nuk e di pse dua të ngacmoj të nxjerr pak nga ato kornizat e lajmeve. Për çfarë do të protestonte Erion Dushi aktualisht sot në realitetin shqiptar? Për rritjen më tej të pagës minimale. Po, edhe kjo ka qenë një nga përgjigjet që kanë dhënë teleshikuesit tanë në fakt. Në rregull, mirë, le të kthehemi në seriozitet, ta kalojmë linjën ty atë. Patjetër. Studentët ju rikthyen protestave gjatë hënës, të lëna përgjysmë për sezonin e pushimeve të festave, me pankarta në duar, ata nisën nga universitetet respektive drejt kryeministrisë duke bojkotuar mësimin. Këtë herë në mbështetje të tyre ishin edhe pedagogët. 51 të tillë nga Fakulteti Histori Filologjisë firmosën një peticion ku kërkojnë anullimin e ligjit për arsimin e lartë. Përndryshe nuk pranojnë të hyjnë auditor. Ndërkohë, për shkak të bojkotit masiv në fakultete, ende shumë studentë nga rrethet nuk kanë ardhur në Tiranë, ndërsa të rinjt që rinisën protestën thonë se pavarësisht pjesëmarrjes do të jenë çdo ditë para kryeministrisë, të gatshëm edhe për të humbur sezonin e parë të provimeve. Nga ana tjetër, Partia Demokratike akuzon kryeministrin se ka vjedhur paratë që duhet të shkonin për auditorët. Prokuroria e krimeve të rënda dërgoi për gjykim në gjykatë dosjen dhe të ashtu quajturit grupi Habilaj. Në dosjen në fjalë janë 9 të pandehur të cilët akuzohen për grup të organizuar dhe trafik droge. Hetimet vazhdojnë ndaj ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri, pasi prokurorët janë ende në proces verifikimi të letër porosive të dërguara në Itali dhe në Maltëzi, ku pritet të verifikohet udhtimi në 2014 i familjarëve të Tahirit me Mojsi Habilajn. Të kushtëzuar nga përfundimi i çdo afati procedurial hetimor, prokurorët u detyruan ta konsiderojnë të mbyllur hetimin për grupin që ndodhet i arrestuar në Itali për llogari të prokurorisë së Katanias. 2 ditë më parë, prokurorët e çështjes ishin në Itali duke bërë verifikimet për të pandehurit e hetuar dhe gjykuar në mungesë. Ndaj Tahirit ndërkohë do të ketë një dosje më vete, ndërsa pritet të ngrihet akuza për falsifikim dokumentacioni. Më 15 janar mbushen 10 ditë nga dekretimi një pjesë të kabinetit Rama nga presidenti i Republikës. Sipas kushtetutës, ky është afati i fundit kur ata duhet të votojnë në parlament. Sesioni i ri plenar nis më 21 janar dhe mazhoranca nuk ka ndërmend të zhvillojë një seancë jashtëradhe, pasi afati nuk konsiderohet detyrues. Eksponentë të saj deklarojnë se do të presin që presidenti të dekretojë edhe 5 emërimet e tjera dhe shkarkimin e ministrit Bushati. Burime nga presidenca theksojnë se nuk ka vend për shqetësim, për aq kohë sa kreu i shtetit është brenda afatit të tij kushtetues. Pas bllokimit të qarkullimit të automjeteve në segmentin Tiranë-Qafkashar ka nisur punimet për ndërtimin e 2 tombinove, ndërhyrje kjo që pritet të evitojë situata si ajo e nëntorit të 2017-s kur shirat shkaktuan përmbytjen e autostradë dhe dëme të konsiderueshme. Punimet në këtë aks pritet të zgjasin 2 javë. Ndërhyrja ka vlerën e 342.000 eurove dhe bëhet në kuadër të programit për mirëmbajtjen e rrugëve. Autoriteti rrugor shqiptar ndërkohë bën thirrje edhe bizneseve të ndihmojnë në mirëmbajtjen e tombinove. Autoritetet serbe kanë reaguar ashpër ndaj deklaratës së kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj se kufiri mes Kosovës dhe Shqipërisë është hequr sipas parimit të Schengenit. Ministri serb i mbrojtjes Aleksandar Vulin e cilësoi këtë si një përpjekje për krijimin e Shqipërisë së madhe, e cila sipas tij nuk mund të krijohet pa konflikte në mbar Ballkanin e jo vetëm me Serbinë. Kryeministra serbe ndërkohë Ana Brnabić akuzoi autoritetet në Prishtinë për cënimin e stabilitetit rajonal. Ajo shfrytëzoi rastin për të krahasuar Kosovën me Republikën Srpska në Bosnjë-Hercegovinë, ndërsa bashkëkryetari i iniciativës së Igmanit për Serbinë, Aleksandar Popov, tha se krijimi një Serbie, Shqipëri apo Kroacie të madhe nuk mund të realizohet pa luftra të reja. Rreshtet e dendura të dëborës shkaktuan vdekjen e 7 personave në Alpet Europiane gjatë kësaj fundjavë, ndërsa skiatorët u përballën me rrezik të lartë orteqesh në Austri, Gjermani dhe Itali. Ekipet e shpëtimit po kërkojnë për disa persona që janë shpallur të zhdukur në pjesë të ndryshme të Alpeve. Turistët janë paralajmëruar që të shmangin përdorimin e pistave për ski. Alarmi për ortek bëri që rrugë të ndryshme të zonës Alpeve Europiane të mbyllen. I ftohti arktik nuk ka prekur vetëm zonat malore të kontinentit evropian, por është rrirë edhe më gjerë në qytetet kryesore të Austrisë, Gjermanisë dhe Italisë. Ishte gjithçka për këtë hapësirë të parë informative. Linja sërish për ju. Faleminderit Erion, ja kur i kthehemi edhe një herë këtu në Dita jonë miqdashur për të lidhur tani mendjet tona me më shumë se çdo ditë tjetër në fakt, apo jo Tanja. Sot është dita, Tanja që dua të dim sa ftohtë është. Sot është dita Tanja. Ftohtë për vërtet ishte sot në fakt. Sot gjithë territori shqiptar ka shënuar gjatë mëngjesit vlera negative.
më fatlumët janë jugperëndimi, pra një shtrirje shumë e ngushtë diku nga Fieri deri poshtë në Sarand, pra vetëm vija bregdetare ku ka shënuar 0 grad. E gjithë pjesa tjetër është me minus të paktën -1. Tirana sot në mëngjes, pra rreth orës 5:30 kur ne do vinim për në emision, ishte minus 3.3 grad, ndërkohë Lezhë dhe Shkodra që janë zona bregdetare ishin akoma më ftohtë sepse janë dhe më në veri. Elbasani, Berati rreth -4, pra e gjithë zona e ulët. Pastaj për të mos folur për zonat malore ku kemi në veri lindje dhe në veri -9, -10, ndërkohë zona më e ftohtë për ditën e sotme është Pogrades Korça Erseka dhe pikërisht ndërmjet Korça Ersekës ku temperatura sot pritet të ka shënuar -13.7 sot në mëngjes. Presim që mes Dita të jetë diku ke -3 apo -4. Pra mbetet edhe sot në vlera negative juglindja e territorit. Çfarë do ndodh me kushtet e motit? Sot do të jemi në kushtet e motit të kthjellët, pothuajse në të gjithë territorin, kjo deri në orët e vona të pasdites, rreth orës 4 apo 5, megjithëse pasditja në gjatësinë së dimrit nuk është se ka dhe shumë sens, duke qenë se dielli perëndon shumë shpejt dhe është errësirë, pra deri nga ora 4 kushtet e motit janë kryesisht të kthjellta, kemi shtim të vranësirave fillimisht në veri dhe më pas në mbrëmje në të gjithë territorin. Presim sot që në mbrëmje vonë të kemi rreshje dëbore. Probabiliteti që të bjerë dëbor në të gjithë territorin shqiptar është 99%, megjithatë kjo që do të ke kaltra që është duke ardhur tani në ekran, kjo është pra ndërsa bëhet natë. Po janë rreshjet e dëborës që vinë rreth orës 8 edhe tutje, 8 të mbrëmjes dhe tutje. Kryesisht territorin. Po të gjithë territorin, por në varësi të temperaturave diku janë dëbor, diku janë rreshje shiu. Do të ka një shans për dëbor në Tiranë? Po, nga ora 9 e mbrëmjes deri po themi nga ora 01 ose 02 pas mesnate, këto mundësia është shumë e madhe që të kemi dëbor në të gjithë, pra në 100% të territorit. Dëbor, shtresë dëbore dhe dëbor me intensitet deri mesatar dhe lokalisht intensiv do kemi në veri dhe verilindje, pra për të gjithë ato që do të udhtojnë tek rruga e kombit ose për të gjitha kompanitë që merren me mirëmbajtjen e rrugës së kombit apo me akset e tjera rrugore. Kjo është thirrje që u bë sepse pritet që sonte në mbrëmje dhe sonte gjatë natës do kemi rreshje me intensitet mesatar dhe her pas here dhe intensiv të dëborës, kryesisht në këtë zonë në veri dhe në verilindje, më pak rreshje sigurisht që ka. Pra pritet diku tek nga 40 në 60 cm dëbor, vetëm në filtrin e 60 cm. Po patjetër. Aq më tepër që kjo do të shoqërohet dhe me ruajtjen e vlerave negative të temperaturave edhe për ditën e nesër, pak në zonat malore. Çfarë sjell deri në mesnatë, pra tham nga ora 9 e mbrëmjes deri 1 apo 2 orë pas mesnatë rrezikohet i gjithë territori, pas mesnatë ka një rritje të ndjeshme të temperaturave, kjo në ulëtërsiren perëndimore, duke bërë që çfarë rreshje bie në ulëtërsiren perëndimore do të jetë shi, priten sasi të thosha të konsiderueshme të shirave në ulëtërsiren perëndimore gjatë natës sonte dhe thuajse gjatë gjithë ditës së mërkurë, ndërkohë rreshtet e dëborës do të vijojnë dhe janë prezente gjatë gjithë ditës së mërkurë në të gjithë zonën malore. Kuptohet nesër temperaturat për të mërkurën do të rriten ndjeshëm jo vetëm në zonën e ulët, por edhe në zonën malore. Megjithatë nga -10, një rritje me 3-4 gradë, pra mbeten në vlera negative të pak pjesa më e madhe e ditës së mërkurë, prandaj do vijojnë rreshtet e dëborës në zonat malore. Ky është lajmi i mirë në fakt që temperaturat do të rriten dhe për një pjesë të mirë të territorit, duke qenë se presim dhe shija do ketë shkrirje të dëborës dhe si thua paksim të ndjeshëm të ngricave në një pjesë të territorit. Por zona malore mbetet me vlera negative, kemi thënë e ripërsërisim që gjysma e parë e janarit do të mbetet, domethënë herë tërhiqet dhe herë hyn sërish valet të ftohtit arktik deri poshtë në Europë, duke përfshirë Shqipërinë, po në këto kushte do të jemi. Pra 3-4 ditë disi më të buta dhe 2-3 ditë të tjera më të egra në kushtet e dimrit, por në këto kushte do të jemi për territorin shqiptar sot dhe nesër. Sonte për ato që shkruajnë pafundësisht në Facebook për dëborën, të shpresojmë që të kemi dëbor, pra nuk bëhet fjalë për shtresë dëbore, bëhet fjalë për flok dëbore në zonën për Instagram është dhe mund të jetë një shtresë po të kemi fat një shtresë shumë e përkohshme. Shumë faleminderit. Ta Emporia na informon mbi situatën e motit. Ne do të shkëputemi shkurtimisht në këto momente për të rikthyer mbas pak me disa nga faqet e para të shtypit online. Informoheni.
Rikthehemi edhe një herë në ekranin e aty CNN, unë jam bashkë me kolegen Aulona Minga sot mëngjes për të parë tani disa nga titujt kryesor në shtypin shqiptar dhe mediat online. Online, po. Do nisim me? Natyrisht me faqen e A2 CNN, pra kjo është faqja e televizionit ton ku mund të informoheni orë pasore me lajmin më të fundit dhe gjithçka që transmetohet në ekranin ton e shikoni të pasqyruar edhe në faqen ton. Edhe ja ku kemi dhe të paktën për momentin, ky është edhe lajmi kryesor, Besnik Bare, rezerva për ministrin e jashtëm, por të rinjt janë të gjithë ekspert. Natyrisht të rinjt është e futur në thonjza. Ka qenë i ftuar Besnik Bare në televizionin ton, kështu që kjo është deklarata që ai ka dhënë dhe është përzgjedhur pra pikërisht kjo frazë gjatë ishte debati me Julin. Po, me Juli Krisafin kur ai thotë që kishte rezerva për shkak se punës të mirë edhe vlerësimin që ka për ish ministrin Bushati, por që gjithashtu ka opinione të mira për emrin e ri që është ofruar. Dhe kemi dhe lajme të tjera të fundit, thesaret e trashëgimisë botërore në rrezik. Natyrisht më pas vazhdonin edhe lajmet për sa i takon dhe motit të ftohtë, rreshtit e dëborës shkaktojnë 7 viktima në Alpet Europiane. Eci mëtej, lekët e verdh shndrohen në parti politike. Dhe duke qenë se jemi këtu tek lekët e verdh, të kujtojmë teleshikuesit që pak më vonë do të flasim pikërisht për këtë val protestash që ka pushtuar Europën. Do të kemi të ftuar në studio le të themi një ekspert të kësaj fushë dhe që me siguri do të na japi komente interesante. Pastaj do të flasim për Strasburgun apo jo? Kjo është gjithashtu një lajm shumë i rëndësishëm çfarë ndodh me gjykatën e Strasburgut. Megjithatë do të shoh vetëm një gjë që lekët e verdh mund të shndrohen në një parti politike dhe në rast se do të ndodhte disa nga matjet kishin bërë që ata mund të fitonin 13%. Në zgjedhje që do ishte jo pak për një parti që formohet rishtas dhe kanë plane që ta bëjnë. Natyrisht sepse ndoshta janë pikërisht në momentin e tyre më të mirë tani si protestë, që me sa duket do të vazhdojë do të ecin më tej edhe si parti politike. Eci më tej Strasburgu 2 deri në 5 vjet për të marrë drejtësi. Është dhe ky lajmi i fundit i ditës së djeshme, lajm të cilin edhe këtë do ta trajtojmë gjatë emisionit ton. Do të jenë me siguri të shumtë ata që duan të informohen më tej se çfarë ka ndryshuar me ligjin, sidomos për avokatin e shtetit dhe pse ose dhe nëse janë lehtësuar procedurat për të marrë pikërisht pra shpërblimet që vijnë pikërisht nga gjykata e Strasburgut. Edhe ecin më tej me lajmin tjetër, Strasburgu pra ndryshon mënyrat e dëmshpërblimit. Ndërkohë vazhdojmë më tej me Skënderbeun. Kemi Skënderbeun i cili është heroi i Muzeut Historik Kombëtar, bëhet fjalë për vitin e Skënderbeut dhe se si ekspozitat dhe çfarë ka pasur të bëjë me heroin kombëtar kanë qenë edhe pika e fortë e shitjes së biletave duke përmirësuar si thua të ardhurat e Muzeut ton Kombëtar. Mirë, shkojmë tek gazeta Panorama për të parë se çfarë kjo gazetë ka në faqen e saj online. Gazeta Panorama sot në mëngjes trajton një intervistë të presidentit Meta dhënë për gazetarin Adi Krasta, pastaj kemi më tutje skenarin e djegjes mandateve. Meta ka thënë se qëndrimi larg kuvendit nuk do ta ndihmonte opozitën, është lajmi tjetër. Ka folur gjithashtu sepse nuk e ka dekretuar shkarkimin e Bushatit dhe ka dhënë disa komente mbi emrat e rinj që janë ofruar në kabinetin e qeverisë Rama. Gjithashtu është një deklaratë e njërit prej eksponentëve socialistë, Aulona Ballës, i cili ka thënë se Erion Velia e ka justifikuar besimin e Ramës për një kandidim të dytë në Bashkinë e Tiranës. Një lajm tjetër që Panorama trajton sot është edhe deklarata e ish kryeministrit Berishas se ministri e re ka qenë shoqëruese e riformatës. Zona problematike janë trajtuar me krip, thot ARSH-ja, dhe kujdes për gjithë shoferët në këto ditë me dëbor. Janë disa nga lajmet kryesore që trajton sot në mëngjes faqja online e gazetës Panorama. Po, ecim më tej me gazetën shqiptare për të parë se çfarë ka interesante, natyrisht për te parashikimit të fatit dhe horoskopit që me sa duket zë vend kryesor në këtë gazetë. Ecim më tej pra Meta, njerëzit të mos lënë, pra kthehemi edhe një herë tek lajmi i parë, të mos lënë fatin në duart e Ramës dhe Bashës. Pra është një reagim ky i presidentit Meta, po nga intervista që ai ka dhënë, mos dekretimi i shkarkimit të Bushatit, Meta duhet të verifikohen emrat e rinj. Ecim më tej lëvizjet në Ministrinë e Jashtme, Berisha, Meta ka nevojë për kohë që të dekretojë ministrin e ri. Me sa duket ish kryeministri di se si ta justifikoi edhe veprimin e Metës. Protesta, policia nis arrestimet, ndalohen 2 studentët. Si do të prolongariten masat e pensionit të pleqërisë për 2019-ën? Ecim më tej në një tjetër lajm, pensionet ngelemi sërish këtu e pleqërisë sa do të jenë koeficientët e rinj në 2019-ën. Vazhdojmë më tej, studentët para kryeministrisë Rama nuk ka parë asgjë akoma, ka surpriza.
Protestat e studentëve reagon në Rama, mbyllja me dhunë e fakulteteve, fytyra e penkmarsëve. Dhe lajmi i fundit, habilet në gjykat, 2 letër porosi mbajnë pek çështjen Tahirin. Okej, edhe ky zhvillim i fundit gjithashtu. Ndoshta, meqense u përmend edhe pam lajmi nga protesta, apo jo që natyrisht ngelet lajmi i ditës, theksojmë që do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë pak më vonë me gazetarin tonë Ornela Joti për të marrë ndoshta edhe një informacion më të fundit çfarë ka ndodhur natyrisht gjatë ditës së parë pas rikthimit të protestave, po çfarë pritet ndodh edhe sot. Ishte edhe ky konflikti pra, sepse Rama e shquajti në Twitterin e tij kur tha se mbyllja e dyreve të fakultetit ishin gozhduar dyert nga disa prej protestuesve përbënte një akt të marrjes peng të një proteste deri tani të pastër. Mirë, gazeta Mapo është gjithashtu në vëmendjen tonë online, djegja e mandateve meta opozitës, SBA dhe Brukseli nuk do të flenë gjumë, se kjo do të ishte çfarë bëjnë. Flisnin në dhomën e gjumit për LSI-n, është pyetja që është për presidentit. Me Monikën, thot ai, kemi agenda krejt të ndryshme. Me sa duket, personazhi i presidentit dominon sot shtypin. Nga intervista që ka dhënë. Po, edhe të etur për të marrë, se thua citate. Ka frikë të sillet si servil me ju Rama? Apo si servit me Jurama dhe presidenti Meta pastaj ka sqaruar më tej këto. Po media ruan kuriozitetin në mënyrë që të përfitojnë edhe më shumë klike. Duhet ta klikosh. Ndoshta duhet të jetë, le të themi që biseda me presidentin, pra që marr nga Adi Krasta, me sa duket ka qenë në qendër vëmendjes dhe për faktin e mos ndërgjegjimit të ministrave. Më kryesor tek Mapo, edhe për te të porës këtu është fakti që gazeta Mapo është shitur. Ai editoriali i Henry Qilit, që mund të shohësh në të djathtë atje, njofton pikërisht këtë që nga sot e mbrapa gazeta Mapo do të jetë me një pronar të ri. Kështu që ka edhe lëvizje, po i quajmë në treg lëvizje të kësaj natyre, të natyrës të pronësisë dhe eci më tej, ndërkohë vazhdojmë me borën dhe ngricat në rrugë. RSH bëni kujdes në këto akse. Pra ngelet sigurisht le të themi situata e momentit për temperaturat e ulta në vend. Edhe ja ku kemi sërish, na vjen mirë që gazeta Mapo ka shkëputur pikërisht le të themi nga emisioni i Juli Krisafit mbrëm, Besnik Bare, rezerva për ministrin e jashtëm, por të rinjt janë të gjithë ekspert. Pra është ai çka ka deklaruar në A2 CNN mbrëm. Në editorialet tek Mapo mund të lexoni edhe si ta lexojmë daljen e Edi Ramës përballë Ermal Mamaqit nga Anton Palushi. Është kjo gjithçka nga Mapo për ditën e sotme. Do kalojmë pak edhe tek mediat ndërkombëtare. Ndërkohë kemi rezervuar 2 faqe, faqen e CNN, ndërkombëtare të CNN, që shohim tani, është presidenti Trump i cili ka një krizë kredibiliteti, është çfarë CNN shkruan sot mëngjes. Presidenti amerikan ka një telash dhe një pengesë të madhe përpara, ndërsa u apelon amerikanëve nga zyra ovale. Në fakt, Amerika ka mbetur në një situash balans tani, duke që se qeveria nuk punon për momentin dhe shumë njerëz që punojnë për administratën shtetërore nuk janë duke marrë pagat e tyre prej më shumë 2 javë tani më. Kështu që çështja është e tensionuar atje. Kina ka një studim të ri në Kinë nga një think tank atje, i cili tregon se popullsia e Kinës në dekadat e ardhshme do të bjerë në mënyrë të pandalshme, thonë ata. Kështu që Kina ka arritur, kulmi i saj do të jetë 1.44 miliard banor, dhe që atje e mbrapa, për shkak të asaj politikës për pasur vetëm një fëmijë, Kina do të shfaqet, do të ketë përballë një plakje të popullsisë dhe një nevojë shumë të madhe për punëtorë. Kështu, këto janë disa nga titujt kryesor tek CNN sot në mëngjes, gjithashtu kemi edhe faqen e BBC. Po, shohim edhe BBC-n, po. Ka bërë një surprizë vizit në Kinë, lideri i Koresë së Veriut, Kim Jong-un, të pa lajmëruar më parë, ai është në Kinë së bashku me bashkëshorten e tij. Gjithashtu në Guatemala, shikojmë kanë përjashtuar, kanë nxjerrë nga vendi një komision ndërkombëtar i cili hetonte korrupsionin në Guatemala, që është shumë i përhapur. Ky komision ka ndihmuar për muaj e vite me radhë, deri në momentin që nën syrjen e tij ka rënë vetë presidenti i vendit, i cili i ka shpallur persona non grata, tani që është ai nën hetim. Dhe pastaj flet edhe për Samsungun, gjithashtu si Apple edhe Samsungu duke u përballur me vështirësi. Tregu i telefonëve celular është bërë më i vështirë se kur. Më i vështirë dhe kjo përballja që dihet, Samsung, Apple janë gjithmonë mos e të pranishme këto 2 rivale që me sa duket janë aty dhe duan t'i marrin le të themi klient, le të themi kështu njëra tjetrës. Mirë, kemi tjetër çka për të parë apo jemi tek BBC-a, ishte faqja
E fundit, Kjo është faqja në rregull. Dakor, ishin këto pra pak a shumë çka donim t'ju ndani me ju, pra ishin faqet online të gazetave të në shtypin e ditës. Natyrisht ju mund t'i shfletoni, mund t'i shikoni, mund t'i lexoni online dhe ne do të shkëputemi për pak dhe do të rikthehemi sërish dhe për të folur ndoshta për ngjarjet e pritshme që presim në 2019, po mos mendoni se janë ngjarje të zakonshme. Janë ngjarje që ndoshta për ne shqiptarët mund të tingëllojnë ndoshta pak fantashkencë, por që gjithsesi na hapin pak horizontin edhe janë përbëjnë kuriozitet në vetvete. Por do t'ju tregojmë pas pak për çfarë po e fjalë. Çfarë presin të ndodhë në 2019 që me vërtet do të na habis. Kthehemi pas pak. Ja ku jemi sërish së bashku në studio, ora shënon 7:32 minuta, jemi drejt për drejtu me emisionin Dita në A2 CNN. Mirë se keni ardhur në program, miq dashur. Tani do të flasim pak për disa nga ngjarjet të cilat pritet që dominojnë vitin që sapo ka nisur. 2019 do të jetë një vit tepër interesant. Ka gjëra që lidhen me teknologjinë, gjëra që lidhen me artin, kulturën, shkencën, edhe politikën që do të bëjnë, si thua, historinë e këtij viti dhe ne dimë që revista The Economist është njëri ndër autoritetet mediatike kur vjen koha për të parashikuar të ardhmen dhe se çfarë do të ndodhë. Kështu që bazuar në parashikimet e The Economist, këto do të jenë 5, ne kemi 5 gjëra sot dhe 5 gjëra nesër, por në total janë 10 gjërat ose historitë që do të dominojnë vitin 2019. Ja, do të shikojmë tani për shembull, është një, le të themi, mund ta quajmë një shpike. Një risi teknologjike që janë pikërisht muskujt bateri, që do të thotë të ndihmojnë për të lëvizur, për të ngritur, për të ecur, dhe ja ku i shikoni janë muskuj pa bateri, pra siç tham, që mblidhen si të vërtet, dhe që njerëzit të lëvizin në mënyrë, le të themi kështu, të pavarur, pa patur nevojë që të mbështeten për ata që kanë probleme, qoftë edhe një bastun apo të mbështeten diku, i jep një lloj pavarësie për të lëvizur. Dhe me sa duket janë pikërisht janë imituar, le të themi, muskujt, ja ku i shikoni atje, ndoshta nuk janë shumë të bukura për t'u parë. Janë fashion, po nuk janë fashion, por ama për dikë që e ka problem lëvizjen, do të ishin vërtet një risi, dhe ashtu tepër pasaj duke patur parasysh që në 2040-ën popullsia do të mbi 60 vjeç do të dyfishohet dhe kjo do të ishte akoma më e rëndësishme dhe do të hynte vërtet në punë, sidomos që do të kemi parasysh që për shembull faktin që punëtorët në Japoni janë 48 vjeç dhe natyrisht që këto do të ndihmonin shumë në kuptimin për të punëtorët do të vishnin këto kostume dhe pastaj do të shkonin në punë në mënyrë që të kishin, si thua, dyfishin e muskujve që kanë normalisht. Por duhet të thënë, edhe për ata që janë ndoshta edhe të pamundur, por duhet të thënë që ju i shikoni kështu, por nuk është se janë kaq të lira për tu bler, madje thuhet që çmimi i tyre mund të shkojë gati si një kostum i shtrenjtë që porositet sumizura, që thonë italianët, pra me porosi, kështu që për momentin janë pak të vështira për të hyrë në përdorim të përditshëm, natyrisht edhe sapo kanë hyrë, le të themi, si çdo gjë e re që hyn në treg. Një lëvizje e zgjuar aq më tepër pastaj për të ardhur në ndihmë atyre që ndoshta, siç tham, e kanë pak të vështirë të lëvizjen dhe aq më tepër pastaj kur flasin për një moshë pak më të thyer dhe që është kompania Sismic që është duke zhvilluar këtë dhe ata kanë plane që të shesin shumë nga këto. Okej, një tjetër gjë që do të ndodhë në vitin 2019 sipas revistës The Economist është viti i fluturimeve të lira. Do të mund të fluturoni deri në 16.000 kilometra me më pak se 350 euro, thotë The Economist. Ky është viti 2019 kur hapet një aeroport krejt i ri në Pekin. Pekini e ka tani me një aeroport shumë të madh, megjithatë aeroporti i dytë gjigant i Pekinit do të bëjë që fluturimet të ulen dhe pritet që popullsia kineze që fluturon, pra fluturuesit nga Kina të trefishohen deri në vitin 2030. Kështu që kjo do të bëjë që edhe gara midis këtyre aeroporteve të mëdha të bëjë që të ulen çmimet e biletave. Një tjetër aeroport shumë i madh, është aeroporti i Istanbulit që u inauguruan në vitin 2018, vitin e kaluar. Edhe ky një mega hub, këto janë aeroportet më të mëdha në botë dhe nga sa duket, kur ti ndërton më shumë aeroporte, pastaj kërkon edhe që të fluturojnë njerëz atje. Qeveria turke ka, si thua, nxitje shumë të mëdha për kompanitë ajrore në Turqi, në mënyrë që të kenë sa më shumë fluturues dhe kjo do të bëjë që çmimet të ulen. Dhe thonë edhe një gjë tjetër ekspertët, ekonomist, që nuk do të jetë gjithmonë kështu. Në të ardhmen, çmimet e fluturimit mund të rriten sërish, kështu që nëse keni plane për të fluturuar, ky do të jetë viti shumë ekonomik. Dhe aq më tepër pastaj që kjo shpike do të sillte, le të themi, 99% të sigurisë, kështu që me sa duket ja vlen edhe të shikojmë se si do të shkojë. Okej.
Shumë mirë, një tjetër gjë që do të ndodhë në vitin 2019 është 50 vjetori i lëvizjes LGBT, që nisi me një sherr në New York para 50 vjetëve, po ky shënon vitin e 50 dhe revista The Economist thotë se ky do të jetë viti kur kjo lëvizje për drejtat e njeriut dhe barazi në gjithçka do të marri edhe Azinë dhe Afrikën. Në fakt në Azi dhe shumë vende të botës ende ka si thua dhunim të personave të një orientimi ndryshe seksual edhe për shkak të besimeve. Në Kenja danohen me 14 vjet apo jo? Në 14 vjet në Kenja, në Indi u hoq ligji i dënimit vitin e kaluar dhe pritet që tjera vende në Azi të arrijnë si thua të futen në këtë të ketë një efekt domino në Azi dhe në Afrikë për të drejtat e njeriut në 2019 sipas The Economist. Tjetër gjë shumë interesante. Po, e prekëm pak më parë, apo jo? Kjo është gjë që mua më pëlqen shumë. Po ta lë ty këtë ta komentosh. Jo, teknologjia, po të ndajmë bashkë, kam përshtypjen që kjo do të pëlqejë shumë edhe vajzave. Makinat pa shofer. Makinat pa shofer. Makinat pa shofer në vitin 2019 do dalin në rrugë. Kompania GM e Shtetet Bashkuara të Amerikës ka nxjerrë të parat taksi. Ti mund të thrasësh një taksi tani në New York, hipësh në këtë taksi dhe nuk do të ketë asnjëri që ta ngas atë. Do të jesh vetëm ti. Sepse kjo teknologji tani e makinave inteligjente ka arritur aty ku duhet me sigurinë dhe gjithë testet janë bërë, kështu që 2019 si thua është fillimi i garës, se nuk është vetëm GM, janë kompani ndryshme që janë edhe frymzuar nga filma si Knight Rider dikur për të krijuar tani më atë që dikur ishte fantashkencë. Pra, makinat pa shofer në rrugët amerikane dhe sigurisht së shpejti edhe në metropolet e Evropës. Sa do të kjo tynde në Shqipëri për shembull? Është vështirë. Megjithëse ne shqiptarët për makinat sakrifikojmë, duhet të presim pak, më thonë. Kam përshtypjen se po duhet të presim sa. Mirë, edhe një tjetër. Po, e fundit, tani është rradha e Da Vincit, apo jo? Tani është rradha e Da Vincit. Pra se këtë po prisja. Mirë, çfarë ka të veçantë me Mona Lisën, mos gaboj të Da Vinci? Po, Da Vinci mbushen 500 vjet nga vdekja e tij. Një libër ka dalë para pak kohësh për biografinë e tij shkruar nga Walter Isaacson, por tani gjeniu i madh do të festohet ky 500 vjetor. Louvre do t'u japi si thua vend qendror veprave të tij. Dim që ky ishte piktori që ka bërë edhe pikturën më të shtrenjtë shitur në histori, 450 milion është shitur Salvador Mundi e Da Vincit. Filmi me Leonardo DiCaprio që luan Da Vinci do të jetë gjithashtu në kinema, kështu që pritet që 2019 ta sjelli vëmendjen tek gjeniu. Makina fluturuese del këtë vit, e cila është ideuar më parë prej tij. Po, sepse helikopteri ishte ide e tij dhe makina fluturuese për të ngritur në ajër përdor si thua teknologjinë e helikopterit. Kështu që është viti i Da Vinci. Mirë, mbaruam kaq ishin. Kaq ishin. Të kthehemi pak me këmbë në tokë tani se fluturuam çik si shumë. Patjetër. Mirë, ne ndërkohë lidhemi me studion e lajmeve. Zonja dhe zotërinj, përshëndetje ju një shkurt me zhvillimet kryesore të 24 orëve të fundit. Studentët ju rikthyen protestave gjatë të hënës, të lëna përgjysmë për sezonin e pushimeve të festave. Me pankarta në duar ata u nisën nga universitetet respektive drejt kryeministrisë duke bojkotuar mësimin. Këtë herë në mbështetje të tyre ishin edhe pedagogët. 51 të tillë nga Fakulteti Histori Filologjisë firmosën një peticion ku kërkojnë anullimin e ligjit për arsimin e lartë, përndryshe nuk pranojnë të hyjnë auditor. Ndërkohë për shkak të bojkotit masiv në fakultete ende shumë studentë nga rrethet nuk kanë ardhur në Tiranë. Prokuroria e krimeve të rënda dërgoi për gjykim në gjykatë dosjen ndaj të ashtu quajturit grupi Habilaj. Në dosje në fjalë janë 9 të pandehur të cilët akuzohen për grup të organizuar dhe trafik droge. Hetimet vazhdojnë ndaj ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri pasi prokurorët janë ende në proces verifikimi të letër porosive të dërguara në Itali dhe në Maltëzi ku pritet të verifikohet udhtimi në 2014 i familjarëve të Tahirit me Mojsi Habilajn. Të kushtëzuar nga përfundimi çdo afati procedurial hetimor, prokurorët u detyruan të konsiderojnë të mbyllur hetimin për grupin që ndodhet i arrestuar në Itali për llogari të prokurorisë së Katanias. Këshilli i lartë i prokurorisë në mbledhjen e tij të parë hapi garën për krijimin e prokurorisë së posaçme të hetimit. SPAK do të përbëhet nga 15 prokuror karriere. Me gjithë skepticizmin që kanë treguar ndërkombëtarët dhe institucionet vendase, gara pritet të jetë e vakët për shkak të kushteve që duhet pranojë një prokuror i SPAK-ut për të bërë pjesë e tij, ku kyç është privatësia.
Ka hyrë në fuqi paketa fiskale 2019-ës. Ndryshimet kryesore kanë të bëjnë kryesisht me procedurat tatimore, tatimin mbi të ardhurat, tatimin mbi vlerën e shtuar dhe taksat kombëtare. Ajo që ndryshon është ulja e dividendit nga 15 në 8%, një masë nga e cila përfitojnë aksionerët e kompanive të mëdha. Gjithashtu rritet nga 130.000 në 150.000 lekë në muaj, paga që tatohet me 13%, një masë nga e cila përfitojnë qytetarët me të ardhura në këtë fashë të ndërmjetme. Ndryshime ka edhe tek tatimi mbi vlerën e shtuar, që ulet në një kategori mallrash e produktesh nga 20 në 6%, rritet për reklamat në media, si dhe përjashtohet nga pagesa e kësaj takse disa produkte të tjera, kryesisht në sektorin e bujqësisë. Rreshtet e dendura të dëborës shkaktuan vdekjen e 7 personave në Alpet Europiane gjatë kësaj fundjavë, ndërsa skiatorët u përballën me një rrezik të lartë orteqësh në Austri, Gjermani dhe Itali. Ekipet e shpëtimit po kërkojnë për disa persona që janë shpallur të zhdukur në pjesë të ndryshme të Alpeve. Turistët janë paralajmëruar që të shmangin përdorimin e pistave për ski. Alarmi për ortek bëri që rrugë të ndryshme të zonës së Alpeve Europiane të mbyllen. I ftohti arktik nuk ka prekur vetëm zonat malore të kontinentit evropian, por është rrirë edhe më gjerë në qytetet kryesore të Austrisë, Gjermanisë dhe Italisë. Së fundmi, Parlamenti Britanik voton më 15 janar marrëveshjen për Brexit arritur me Bashkimin Evropian. Kryeministja Theresa May pretendon se Brukseli do t'jap siguri për çështjet që shqetësojnë parlamentarët britanik. E pavarësisht këtij qëndrimi, Brukseli bëri të ditur edhe një herë se marrëveshja për Brexit nuk do të rinegociohet. Ndërkohë, mbi 200 deputet kanë nënshkruar një letër dërguar kryeministres, duke i bërë thirrje që të përjashtojë largimin pa marrëveshje nga Bashkimi Evropian. Ujdia mes Londrës dhe Brukselit përfshin kushtet e divorcit dhe strukturën e marrëdhënieve të ardhshme pas Brexit. Ishte gjithçka për momentin. Nga unë Erion Dushi, mirupafshi. Mirë, tani do të shikojmë se si paraqitet situata e motit në rajon dhe në Evropë. Lidhemi edhe një herë me Tanja Porjan këtu në studio për të marrë vesh se çfarë është situata. Ka problematike do të jetë rajoni që në orët e para të ditës së sotme pritet që veriu të jetë problematik. Pra ajo çfarë ne presim sonte në mbrëmje, por edhe nesër do thonë vjen në veriut Ballkan dhe pastaj ka territorin shqiptar, megjithatë në përgjithësi kontinenti evropian, problematike situata është në veri perëndim ku një sistem i dëndur me vranësira ka sjell kryesisht shira në veri perëndim, ndërkohë që duke u futur më në brendësi të kontinentit, kryesisht Gjermani, Polonia dhe më pas në zonën e Alpeve dhe në Ballkan, rreshtet bën rreshte dëbore, rreshje me intensitet mesatar dhe deri intensive rreshtet e dëborës kryesisht në zonën e Alpeve, më pas pritet që gjatë ditës sonte në mbrëmje të zbresin drejt Ballkanit, ndërkohë që gjatë ditës së nesërme të mërkurën zbresin më në juglindje duke përfshirë edhe brigjet greke dhe turke, pra situata më problematike për sa i përket situatës së rreshjeve, pra tablo së rreshjeve është qendra dhe gradualisht në një 48 orësh do zbresin deri poshtë në juglindje të kontinentit. Më favorizuar kushtet e motit për gjithë ato që ndoshta do të thonë është në Gadishulli Iberik, i cili temperaturat në fakt në Gadish, por edhe ishujt britanik dhe Gadishulli Iberik, temperaturat sot në mëngjes janë diku ke 5-6 më e ulta, maksimumi shkon dhe 18 deri në 20 gradë, kryesisht Gadishulli Iberik, por edhe në ishujt britanik, ndërkohë që këtë ndryshë situata këtej nga neve, vijojnë temperaturat që të jenë -19, -20 në Ballkan, dhe diku në -24 pjesa më verilindore e Europës, po themi Rusia dhe Kaukazi. Ndërkohë, në mesditë temperaturat ka zonat të Europës lindore, por edhe të Ballkanit që temperatura mbetet -6 apo -7, presim të mërkurë një rritje, tham që në Shqipëri do të ketë një temperaturë negative dhe mesditën e së mërkurës, megjithatë pjesa më e madhe e Ballkanit kalon në temperatura pozitive gjatë orëve të mesditës, sigurisht që temperaturat negative do të vijojnë në orët e mëngjesit edhe të mërkurën dhe të njëjtën, por në vlera -7 apo -8, sikurse edhe territori shqiptar, pra nga -13, -14, shkon diku tek -7 apo -8 më ulta për të mërkurën. Kjo është situata, megjithatë do thoya që duke marrë shkas nga lajmet që tha Erioni për zonën e Alpeve, nëse do përgatisim diçka krejt ekstra për zonën e Alpeve, pasi ka në të njëjtën kohë ka patur dy fenomene, shtau dhe foen, të cilat kanë bërë që zona e Alpeve të ndahet në mes dhe diku të ketë dëbor dhe diku të jetë më tek qiellat. Janë fenomene për shkak të shtau fenomen dhe foen dhe pjesa e situash jugore e Alpeve është
ftohtë dhe pa reshje, ndërkohë që pjesa tjetër më në veri reshje shumë të dëndura dhe trashësia e borës deri në 1.5 deri 2 metra. Nesër do ta sjellim, po patjetër, nesër do ta sjellim këtë informacion më të detajuar. Mirë, Tanja, faleminderit. Shumë faleminderit. Ne do të shkëputemi shumë shkurt këtu për të rilidhur shpejt dhe për të folur pak për ndryshimet lidhur me gjykatën e Strasburgut dhe gjithë ata që presin dëmshpërblime nga shteti shqiptar që janë të interesuar. Vetëm pas pak. Ja ku jemi sërish së bashku në studio, ora shënon 7:32 minuta, jemi drejt për drejtu me emisionin Dita në A2 CNN. Mirë se keni ardhur në program, miq dashur. Tani do të flasim pak për disa nga ngjarjet të cilat pritet që dominojnë vitin që sapo ka nisur. 2019 do të jetë një vit tepër interesant. Ka gjëra që lidhen me teknologjinë, gjëra që lidhen me artin, kulturën, shkencën, edhe politikën që do të bëjnë, si thua, historinë e këtij viti dhe ne dimë që revista The Economist është njëri ndër autoritetet mediatike kur vjen koha për të parashikuar të ardhmen dhe se çfarë do të ndodhë. Kështu që bazuar në parashikimet e The Economist, këto do të jenë 5, ne kemi 5 gjëra sot dhe 5 gjëra nesër, por në total janë 10 gjërat ose historitë që do të dominojnë vitin 2019. Ja, do të shikojmë tani për shembull, është një, le të themi, mund ta quajmë një shpikje. Një risi teknologjike që janë pikërisht muskujt bateri, që do të thotë të ndihmojnë për të lëvizur, për të ngritur, për të ecur, dhe ja ku i shikoni janë muskuj pa bateri, pra siç tham, që mblidhen si të vërtet, dhe që njerëzit të lëvizin në mënyrë, le të themi kështu, të pavarur, pa patur nevojë që të mbështeten për ata që kanë probleme, qoftë edhe një bastun apo të mbështeten diku, i jep një lloj pavarësie për të lëvizur. Dhe me sa duket janë pikërisht janë imituar, le të themi, muskujt, ja ku i shikoni atje, ndoshta nuk janë shumë të bukura për të parë. Janë fashion, po nuk janë fashion, por ama për dikë që e ka problem lëvizjen, do të ishin vërtet një risi, dhe aq tepër pastaj duke patur parasysh që në 2040-ën popullsia do të mbi 60 vjeç do të dyfishohet dhe kjo do të ishte akoma më e rëndësishme dhe do të hynte vërtet në punë, sidomos nëse do të kemi parasysh që për shembull faktin që punëtorët në Japoni janë 48 vjeç dhe natyrisht që këto do të ndihmonin shumë në kuptimin për të punëtorët do të vishnin këto kostume dhe pastaj do të shkonin në punë në mënyrë që të kishin, si thua, dyfishin e muskujve që kanë normalisht. Por duhet të thënë, të vjetërve. Edhe për ata që janë ndoshta edhe të pamundur, por duhet të thënë që ju i shikoni kështu, por nuk është se janë kaq të lira për tu bler, madje thuhet që çmimi i tyre mund të shkojë gati si një kostum i shtrenjtë që porositet sumizura, që thonë italianët, pra me porosi, kështu që për momentin janë pak të vështira për të hyrë në përdorim të përditshëm, natyrisht edhe sapo kanë hyrë, le të themi, si çdo gjë e re që hyn në treg. Një lëvizje e zgjuar aq më tepër pastaj për të ardhur në ndihmë atyre që ndoshta, siç tham, e kanë pak të vështirë të lëvizin dhe aq më tepër pastaj kur flasin për një moshë pak më të thyer dhe që është kompania Sismik që është duke e zhvilluar këtë dhe ata kanë plane që të shesin shumë nga këto. Okej, një tjetër gjë që do të ndodhë në vitin 2019 sipas revisës The Economist është viti i fluturimeve të lira. Do të mund të fluturoni deri në 16.000 kilometra me më pak se 350 euro, thotë The Economist. Ky është viti 2019 kur hapet një aeroport krejt i ri në Pekin. Pekini e ka tani me një aeroport shumë të madh, megjithatë aeroporti i dytë gjigant i Pekinit do të bëjë që fluturimet të ulen dhe pritet që popullsia kineze që fluturon, pra fluturuesit nga Kina të trefishohen deri në vitin 2030. Kështu që kjo do të bëjë që edhe gara midis këtyre aeroporteve të mëdha të bëjë që të ulen çmimet e biletave. Një tjetër aeroport shumë i madh, po është aeroporti i Istanbulit që u inaugurua në vitin 2018, vitin e kaluar. Edhe ky një mega hub, këto janë aeroportet më të mëdha në botë dhe nga sa duket, kur ti ndërton më shumë aeroporte, pastaj kërkon edhe që të fluturojnë njerëz atje. Qeveria turke ka situash nxitje shumë të mëdha për kompanitë ajrore në Turqi, në mënyrë që të kenë sa më shumë fluturues dhe kjo do të bëjë që çmimet të ulen. Dhe thonë një gjë tjetër ekspertët e ekonomistë që nuk do të jetë gjithmonë kështu. Në të ardhmen, çmimet e fluturimit mund të rriten sërish, kështu që nëse keni plane për të fluturuar, ky do të jetë viti shumë ekonomik. Dhe aq më tepër pastaj që kjo shpikje do të sillte le të themi 99% të sigurisë, kështu që me sa duket ja vlen edhe të shikojmë se si do të shkojë. Okej. Ka gjë më tepër. Shumë mirë. Një tjetër gjë që do të ndodh në vitin 2019 është 50 vjetori i lëvizjes LGBT. Që nisi me një sherr në New York para
50 vjetëve, po ky shënon vitin e 50 dhe revista The Economist thotë se ky do të jetë viti kur kjo lëvizje për drejtat e njeriut dhe barazi në gjithçka do të marri edhe Azinë dhe Afrikën. Në fakt në Azi dhe shumë vende të botës ende ka si thua dhunim të personave të një orientimi ndryshe seksual edhe për shkak të besimeve. Në Kenja danohen në 14 vjet apo jo? Në 14 vjet në Kenja, në Indi u hoq ligji i dënimit vitin e kaluar dhe pritet që tjera vende në Azi të arrijnë si thua të futen në këtë të ketë një efekt domino në Azi dhe në Afrikë për të drejtat e njerëzit në 2019 sipas The Economist. Tjetër gjë shumë interesante. Po e prekëm pak më parë apo jo? Kjo është gjë që mua më pëlqen shumë. Po ta lë ty këtë ta komentosh. Jo, teknologjia, po të ndajmë bashkë, kam përshtypjen që kjo do të pëlqejë shumë edhe vajzave. Makinat pa shofer. Makinat pa shofer. Makinat pa shofer në vitin 2019 do dalin në rrugë. Kompania GM e Shtetit Bashkuar të Amerikës ka nxjerr të parat taksi. Ti mund të thrasësh një taksi tani në New York, hipesh në këtë taksi dhe nuk do të ketë asnjëri që ta ngas atë. Do të jesh vetëm ti. Sepse kjo teknologji tani e makinave inteligjente ka arritur aty ku duhet me sigurinë dhe gjithë testet janë bërë, kështu që 2019 si thua është fillimi i garës, se nuk është vetëm GM, janë kompani ndryshme që janë edhe frymzuar nga filma si Knight Rider dikur për të krijuar tani më atë që dikur ishte fantashkencë. Pra, makinat pa shofer në rrugët amerikane dhe sigurisht së shpejti edhe në metropolet e Evropës. Sa do të kjo tynte në Shqipëri për shembull? Është megjithëse ne shqiptarët për makinat sakrifikojmë, duhet të presim pak më thonë. Duhet të presim sa. Mirë, edhe një tjetër. Po, e fundit, tani është rradha e Da Vinci-t, apo jo? Tani është rradha e Da Vinci. Pra se këtë po prisja. Mirë, çfarë ka të veçantë me Mona Lisën, mos gaboj të Da Vinci? Po, Da Vinci mbushen 500 vjet nga vdekja e tij. Një libër ka dalë para pak kohësh për biografinë e tij shkruar nga Walter Isaacson, por tani gjeniu i madh do të festohet ky 500 vjetor. Louvre do t'u japi si thua vend qendror veprave të tij. Dim që ky ishte piktori që ka bërë edhe pikturën më të shtrenjtë të shitur në histori. 450 milion është shitur Salvador Mundi e Da Vinci-t. Filmi me Leonardo DiCaprio që luan Da Vinci do të jetë gjithashtu në kinema, kështu që pritet që 2019 ta sjellin vëmendjen tek gjeniu. Makina fluturuese del këtë vit, e cila është ideuar më parë prej tij. Po, sepse helikopteri ishte ide e tij dhe makina fluturuese për të ngritur në ajër përdor si thua teknologjinë e helikopterit. Kështu që është viti i Da Vinci. Mirë, mbaruam kaq ishin. Kaq ishin. Të ktheheni pak me këmbë në tokë tani se fluturuam çiksi shumë. Patjetër. Mirë, ne ndërkohë lidhemi me studion e lajmeve. Zonja dhe zotërinj, përshëndetje, ju një shkurt me zhvillimet kryesore të 24 orëve të fundit. Studentët ju rikthyen protestave gjatë hënës, të lëna përgjysmë për sezonin e pushimeve të festave. Me pankarta në duar, ata u nisën nga universitetet respektive drejt kryeministrisë, duke bojkotuar mësimin. Këtë herë në mbështetje të tyre ishin edhe pedagogët. 51 të tillë nga Fakulteti Histori Filologjisë firmosën një peticion ku kërkojnë anullimin e ligjit për arsimin e lartë, përndryshe nuk pranojnë të hyjnë auditor. Ndërkohë, për shkak të bojkotit masiv në fakultete, ende shumë studentë nga rrethet nuk kanë ardhur në Tiranë. Prokuroria e krimeve të rënda dërgoi për gjykim në gjykatë dosjen ndaj të ashtu quajturit grupi Habilaj. Në dosjen në fjalë janë 9 të pandehur të cilët akuzohen për grup të organizuar dhe trafik droge. Hetimet vazhdojnë ndaj ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri, pasi prokurorët janë ende në proces verifikimi të letër porosive të dërguara në Itali dhe në Maltëzi, ku pritet të verifikohet udhtimi në 2014 i familjarëve të Tahirit me Mojsi Habilajn. Të kushtëzuar nga përfundimi çdo afati procedurial hetimor, prokurorët u detyruan ta konsiderojnë të mbyllur hetimin për grupin që ndodhet i arrestuar në Itali për llogari të prokurorisë së Katanias. Këshilli i lartë i prokurorisë në mbledhjen e tij të parë hapi garën për krijimin e prokurorisë së posaçme të hetimit. SPAK do të përbëhet nga 15 prokuror karriere. Megjithëse skepticizmin që kanë treguar ndërkombëtarët dhe institucionet vendase, gara pritet të jetë e vakët për shkak të kushteve që duhet pranojë një prokuror i SPAK-ut për të bërë pjesë e tij, ku kyç është privatësia. Ka hyrë në fuqi paketa fiskale 2019-s. Ndryshimet kryesore kanë të bëjnë kryesisht me procedurat tatimore, tatimin mbi të ardhurat, tatimin mbi vlerën e shtuar dhe taksat kombëtare. Ajo që ndryshon është ulja e dividendit nga 15 në 8%, një mazë nga e cila përfitojnë aksionerët e kompanive të mëdha. Gjithashtu rritet nga 130.000 në 150.000 lekë në muaj
paga që tatohet me 13%, një masë nga e cila përfitojnë qytetarët me të ardhura në këtë fashë të ndërmjetme. Ndryshime ka edhe tek tatimi mbi vlerën e shtuar, që ulet në një kategori mallrash e produktesh nga 20 në 6%, rritet për reklamat në media, si dhe përjashtohet nga pagesa e kësaj takse disa produkte të tjera, kryesisht në sektorin e bujqësisë. Rreshjet e dendura të dëborës shkaktuan vdekjen e 7 personave në Alpet Europiane gjatë kësaj fundjavë, ndërsa skiatorët u përballën me një rrezik të lartë orteqesh në Austri, Gjermani dhe Itali. Ekipet e shpëtimit po kërkojnë për disa persona që janë shpallur të zhdukur në pjesë të ndryshme të Alpeve. Turistët janë paralajmëruar që të shmangin përdorimin e pistave për ski. Alarmi për ortek bëri që rrugë të ndryshme të zonës së Alpeve Europiane të mbyllen. I ftohti arktik nuk ka prekur vetëm zonat malore të kontinentit evropian, por është rrirë edhe më gjerë në qytetet kryesore të Austrisë, Gjermanisë dhe Italisë. Së fundmi, Parlamenti Britanik voton më 15 janar marrëveshjen për Brexit, arritur me Bashkimin Evropian. Kryeministja Theresa May pretendon se Brukseli do t'jap siguri për çështjet që shqetësojnë parlamentarët britanik. E pavarësisht këtij qëndrimi, Brukseli bëri të ditur edhe një herë se marrëveshja për Brexit nuk do të rinegociohet. Ndërkohë, mbi 200 deputet kanë nënshkruar një letër dërguar kryeministres, duke bërë thirrje që të përjashtojë largimin pa marrëveshje nga Bashkimi Evropian. Ujdia mes Londrës dhe Brukselit përfshin kushtet e divorcit dhe strukturën e marrëdhënieve të ardhshme pas Brexit. Ishte gjithçka për momentin. Nga unë Erion Dushi, mirupafshim. Mirë, tani do të shikojmë se si paraqitet situata e motit në rajon dhe në Evropë. Lidhemi edhe një herë me Tanja Porjan këtu në studio për të marrë vesh se çfarë është situata. Kaq problematike do të jetë rajoni që në orët e para të ditës së sotme pritet që veriu të jetë problematik. Pra ajo çfarë ne presim sonte në mbrëmje, por edhe nesër do thonë vjen në veriut Ballkanit dhe pastaj kap territorin shqiptar, megjithatë në përgjithësi kontinenti evropian, problematike situata është në veri perëndim ku një sistem i dëndur me vranësira ka sjell kryesisht shira në veri perëndim, ndërkohë që duke u futur më në brendësi të kontinentit, kryesisht Gjermani, Polonia dhe më pas në zonën e Alpeve dhe në Ballkan, rreshjet bën rreshje dëbore, rreshje me intensitet mesatar dhe deri intensive rreshtet e dëborës kryesisht në zonën e Alpeve, më pas pritet që gjatë ditës sonte në mbrëmje të zbresin drejt Ballkanit, ndërkohë që gjatë ditës së nesërme të mërkurën zbresin më në juglindje duke përfshirë edhe brigjet greke dhe turke, pra situata më problematike për sa i përket situatës së rreshjeve, pra tablo së rreshjeve është qendra dhe gradualisht në një 48 orësh do zbresin deri poshtë në juglindje të kontinentit. Më favorizuar kushtet e motit për gjithë ato që ndoshta do të thonë është Gadishulli Iberik, i cili temperaturat në fakt në por edhe ishujt britanik dhe Gadishulli Iberik, temperaturat sot në mëngjes janë diku ke 5-6 më e ulta, maksimumi shkon dhe 18 deri në 20 gradë, kryesisht Gadishulli Iberik, por edhe në ishujt britanik, ndërkohë që këtë ndryshër situata këtej nga neve, vijojnë temperaturat që të jenë -19, -20 në Ballkan, dhe diku në -24 pjesa më verilindore e Europës, po themi Rusia dhe Kaukazi. Ndërkohë, në mesditë temperaturat ka zonat Europës lindore, por edhe të Ballkanit që temperaturat mbetet -6 apo -7, presim të mërkurë një rritje, tham që në Shqipëri do të ketë një temperaturë negative edhe mesditën e së mërkurës, megjithatë pjesa më e madhe e Ballkanit kalon në temperatura pozitive gjatë orëve të mesditës, sigurisht që temperaturat negative do të vijojnë në orët e mëngjesit edhe të mërkurën dhe të njëjtën, por në vlera -7 apo -8, sikurse edhe territori shqiptar, pra nga -13, -14, shkojmë diku te -7 apo -8 më ulta për të mërkurën. Kjo është situata, megjithatë do thojë që duke marrë shkas nga lajmet që tha Erioni për zonën e Alpeve, nëse do përgatisim diçka krejt ekstra për zonën e Alpeve, pasi ka në të njëjtën kohë ka patur dy fenomene, shtau dhe foen, të cilat kanë bërë që zona e Alpeve të ndahet në mes dhe diku të ketë dëbor dhe diku të jetë motit të tjella. Janë fenomene për shkak të shtau fenomen dhe foen dhe pjesa e situash jugore e Alpeve është ftohtë dhe pa rreshje, ndërkohë që pjesa tjetër më në veri rreshje shumë të dëndura dhe trashësia e dëborës deri në 1.5 deri 2 metra. Nesër do ta sjellim, po patjetër, nesër do ta sjellim këtë informacion më të detajuar. Mirë, Tanja, faleminderit. Shumë faleminderit. Ne do të shkëputemi shumë shkurt këtu për të rilidhur shpejt dhe për të folur pak për ndryshimet lidhur me gjykatën e Strasburgut dhe gjithë ata që presin dëmshpërblime nga shteti shqiptar që janë të interesuar. Vetëm pas pak.
Ja ku jemi sërish në studio për të vazhduar bisedën, siç e anoncuam edhe pak më parë, do të flasim pra pikërisht për procedurat të rejat pra që kanë ardhur nga gjykata e Strasburgut nga janari, të gjithë ata që kanë fituar një dëmshpërblim deri në 10.000 euro pas gjyqeve kundër shtetit në Strasburg, do të marrin paratë menjëherë pa kaluar burokraci. Kuvendi i Shqipërisë ndryshoi ligjin për avokaturën e shtetit, ku për herë të parë saksohen procedura që ndiqen pasi shteti humb gjyqet ndërkombëtare. Pra këto janë pak a shumë të rejat që na vinë dhe për të sqaruar më tepër dhe me detajet për se takon këtij ligji dhe çfarë përfitojmë dhe çfarë do të bëjmë kujdes për të plotësuar këto dokumente për që në kohë dhe për të marrë dëmshpërblimin, kemi gazetaren e A2CNN Aulona Gjylmi. Mëngjes Aulona. Mëngjes. Aulona, atëherë ku konsiston në fakt pikërisht ndryshimet në ligjin e avokaturës? Çfarë përbënte, le të themi, lajm në këtë rast edhe për ku konsistojnë ndryshimet thelbësisht? Ligji u votua në parlament në nëntor, por vetëm në muajin janar nisë zbatimi i tij pas procedurave burokratike të hyrjes në fuqi të ligjit. Avokatura e shtetit është institucioni i vetëm që mbron shtetin shqiptar kundrejt padive të shtetasve vendas ose të huaj për çështje që kanë të bëjnë pikërisht me Shqipërinë. Dhe tashmë procedurat për personat që kanë fituar gjyqin në Strasburg janë shumë më të lehta. Për shuma deri në 10.000 euro, nëse gjykata e Strasburgut ka vendosur të dëmshpërblej deri në 10.000 euro, mund të merren direkt në Ministria e Financave pa kaluar në vendim të Këshillit të Ministrave, siç ishte më përpara, që zgjaste në kohë. Por ka një kleçk tjetër që besoj tek kronika është e sqaruar. Atëherë bëjmë kështu, ndjekim kronikën më mirë dhe pastaj vazhdojmë të e komentojmë. Le të ndjekim kronikën e parë që Aulona ka përgatitur, e kemi transmetuar dje në edicionet e lajmeve, po marrim informacion më të zgjeruar dhe rikthehemi sërish bashkë. Që për këtij muaji, të gjithë ata që kanë fituar një dëmshpërblim deri në 10.000 euro, pas gjyqeve kundër shtetit në Strasburg, do të mund të marrin paratë menjëherë, pa kaluar nëpër burokraci. Kuvendi i Shqipërisë ndryshoi vitin e kaluar ligjin për avokaturën e shtetit, ku për herë të parë saktësohen procedurat që ndiqen pasi shteti shqiptar humb gjyqet ndërkombëtare. Në masën 10.000 euro janë drejt për drejt të ekzekutueshme. Pra momenti që lind detyrimi për zbatuar vendimin, avokati i shtetit njofton Ministrin e Financave, e cila ka detyrimin që të bëjë publik listën e personave që përfitojnë nga ky vendim. Por për të marrë parat, ka dhe një afat limit, i përcaktuar për herë të parë me ligj. Personat të cilët dalin në këtë listë duhet të dorëzojnë dokumentacione përkatës në Ministrin e Financave brenda 30 ditësh, dhe nëse brenda këtyre 30 ditëve nuk arrin ta plotësojnë dot për arsye të ndryshme, Ministria e Financave fondin e caktuar për të zbatimin e këtij vendimi e nkurtoson për një periudhë 6 muajore. Nëse edhe mbas deri 6 muajsh informacioni nuk ka ardhur apo qytetari nuk ka arritur të plotësojë, nuk e sjell dokumentacionin e kërkuar, atëherë fondi i kalon buxhetit të shtetit. Fatura e lartë pas humbjeve të çështjeve në gjykatën e të drejtave të njerëzit ka bërë që kuvendi të kërkojë periodikisht llogari nga avokati i shtetit, ndërsa ndaj zyrtarëve që kanë vonuar zbatimin e këtyre vendimeve të kësaj gjykate do të ndërmerren masa administrative. Pra kjo është çështja. Nëse ti dëmshpërblehesh me, po themi, 10.000 euro, do t'i marrësh ato menjëherë. Ndërkohë, si ishte deri më sot? Çfarë do të bëje? Çështja kalon të vendim të Këshillit të Ministrave, Avokatuara e Shtetit njoftonte Ministrinë e Drejtësisë, Ministrinë e Financave, duhej VKM-ja, pastaj kthej sërish mbrapa tek Ministria e Financave, ishte një procedurë e zgjatur në kohë. Tashmë për këto shuma është shumë e thjeshtë pjesa kohore, por ka këtë kleçkën tjetër që në rast se ti nuk plotson dokumentacion në kohë brenda një muaj, fondi yt ngrihet deri në 6 muaj dhe brenda këtij harku kohor, nëse ti e ke të pamundur plotësh dokumentat, atëherë humb paratë përfundimisht. Pra ke një muaj fillimisht, dhe në rast se nuk arrin që ti bësh dokumentat brenda një muaj, pastaj fondi të ngrihet për 6 muaj. Pra ti jepen 6 muaj kohë që ta plotësosh të dokumentat. Dhe nëse edhe pas 6 muajsh nuk arrin dot që ti bësh të gjitha, i humb përfundimisht paratë. Dhe humb dhe çështjen, se çështjen e ke fituar në Strasburg, nuk mund ta rigjikosh. Paga shumë ashtu i bie. Por duhet të thënë diçka që është shumë i madh numri i personave që kanë probleme me dokumentacionin, pasi çështjet kryesore në gjykatën e Strasburgut janë ato të pronësisë dhe janë minimalisht për një kauzë që shqyrtohet në gjykatën e Strasburgut janë 97 pronar ose më shumë. Pra është një pronë që janë trashëgimtar tani këta. Dhe konfliktet midis familjeve dihet se si janë vitet e fundit, kështu që pjesa më e madhe ka probleme me dokumentacionin.
Dhe besoj kjo gjë do të krijojë goxha ngërçe për sa i përket. përket. Si shpjegohen kjo Aulona, sepse nëse kjo gjë do të krijojë goxha ngërçe, pse bëhet kjo gjë? Që të krijojë një ngërsht, ma nuk është ideja për të krijuar gjëra të cilat i zgjidhin problemet, në vend se ti kokolepsin ato. Pra, në opinionin tënd, duket sikur do bëhet më mirë apo do bëhet më keq për ata që kanë çështjet e Strasburgut? Për ata që kanë dokumentat në rregull, është lehtësi. Por duhet që janë një pjesë e vogël. Fatura financiare është shumë e madhe dhe ndoshta kjo është një zgjidhje për të reduktuar. E kuptoj, pra se shteti nuk do të përballet me këtë faturë. Edhe kjo është një mënyrë për të shmangur pronarët duke bërë një labirint, po themi, ose duke vënë një afat kohor tepër të shkurtër, apo duke ditur që nuk kanë marrëveshje me njëri tjetrin ta shfrytëzosh këtë. Jo, ideja është që çështja mund të zgjasë në pafundësi dhe nuk është shumë produktive. Por sidoqoftë në vitin e kaluar, vetëm vitin e kaluar kanë qenë mbi 600 çështje shqiptare në gjykatën e Strasburgut, deri në mesin e vitit kaluar. Dhe kanë qenë kryesisht për çfarë? Për kanë qenë kryesisht për rikthim pronat, por numër i madh çështjesh ka qenë dhe për largimet e padrejta nga vendi i punës. Siç dihet gjithmonë, me ndryshimin e administratës, me ndryshimin e qeverisë ndryshon dhe administrata, dhe personat që mund mos kenë fituar gjyqet në gjykatat vendase, në gjykatat administrative, janë drejtuar gjykatës Strasburgut. Dhe është një numër i konsiderueshëm. Edhe këta. Nga pushimi nga puna. Dhe këta mund të jenë me shumë 90.000 euro ndoshta. Këta kanë shumë më të vogla, imagjinoj se sa pronar për pronar. Dhe kur thua për dokumentacionin, për plotësimin e dokumentacionit, çfarë ke parasysh? Është një procedurë e ndërlikuar kjo, domethënë arrinta ta realizojnë në kohë për të fituar pastaj dëm shpërblimin? Si rezultat? Besoj po. Janë të gjitha të saktuara në ligj dokumentat që duhet plotësojnë, duhet drejtohen menjëherë pasi merret vendimi i gjykatës së Strasburgut, për rreth një muaj i drejtojnë gjykat Ministrisë Financave. Dhe pastaj në momentin që Ministria e Financave shpall emrat që kanë fituar gjyqin e Strasburgut dhe janë gati për dëm shpërblim, atëherë nis procedura dhe llogaritja e afatit tjetër, një mujor. Po mirë, dhe një pyetje kam unë. Nëse ti e fiton, po themi, çështjen Strasburg në muajin janar, fillon koha numërohet prej fitimit të çështjes apo duhet presim për të shpalljen e Ministrisë Financave? Deri në shpalljen e emrave të përfituesve të dëm shpërblimit nga Ministria e Financave. Po, midis fitimit të çështjes dhe shpalljes së emrave, ka afate kohore? Janë disa afate, diku janë 15 ditë, diku 10 ditë, janë afate që i lën shtetit shqiptar të njoftojë institucionet e veta. Okej, janë të shkurtër, pra nuk janë afate. Janë diku rreth një muaj. Le të ndjekim në fakt edhe një tjetër kronikë që Aulona ka përgatitur dhe mbase marrim informacion akoma më tej nga biseda që jemi duke zhvilluar këtu në studio. Të shkruash një çështje për gjykatën evropiane është njësoj sikur të shkruash një libër në vetvete. 2 deri në 5 vjet, kaq është koha që i duhet një qytetari të marrë drejtësinë nga Gjykata Evropiane e të Drejtave të Njerëzit, pasi ka dështuar në strukturat vendase. Suela Mneri, dikur agjente e shtetit shqiptar në Strasburg, sot mbron qytetarët përballë shtetit në këtë gjykatë. Ajo ka dërguar mbi 40 çështje, kryesisht për të drejtat e pronësisë. Kjo lloj kategorie kauzash rezulton të ketë tejkaluar dhe afate standarde të kësaj gjykate. Si rregull çështjet që lidhen me cënimin e së drejtës së jetës, ndalimin e diskriminimit, cënimin e së drejtës për banesë, shqyrtohen në një kohë relativisht më të shkurtër nga gjykata evropiane, ose një individ në sistemin e brendshëm për shembull ka shpenzuar mbi 15 vite, duke shkuar gjykata shkallës para apel, shkalla gjykata lart, pastaj kthehet çështja sërish pra për arsye të ndryshme, gjykata dhe këtë grup çështjesh e klasifikon për ta gjykuar në një kohë më të shpejtë. Që nga 2006 deri më tani për pronat Strasburgu ka dhënë 33 vendime, ndërsa 3 fish më shumë janë në pritje. Shteti ka paguar miliona euro dëm shpërblim dhe ka marrë vonesa ndaj pronarëve. Nëse do të realizohen këto 89 çështje, patjetër që do jetë një penalitet i jashtëzakonshëm për buxhetin e shtetit shqiptar, sepse vlerësohen, domethënë, në një shumë që kalon mbi 430 milionë euro shuma e këtyre 89 vendimeve që presin le të themi domethënë gjykimin nga gjykata e Strasburgut. Po ato të mëparshmet ka një faturë financiare? Por të mëparshmet për 33 vendimet që janë dhënë, penaliteti i shtetit shqiptar ka qenë në shifrën e 33 milionë eurove. Por, edhe pse perceptimi popullor e lidhur në dom Strasburgun me drejtinë e munguar për pronat, pushimet e padrejta nga puna zën vendin e dytë në listën e çështjeve që ankimohen nga shqiptarët.
kryesisht me çështje që kanë të bëjnë me përgjegjësinë sociale të bizneseve, me cënimin e së drejtës së pronës, me mungesën e mjeteve juridike efektive, me cënimin e së drejtës për banesë, dhe sigurisht një numër disi më i ulët lidhet me problemet që kanë të bëjnë me ndalimin e torturës, trajtimeve çnjerëzore dhe degraduese. Për shkak të kamendvonesave, pothuajse të gjitha vendimet me kosto financiare të Strasburgut janë shlyer pa vonesa nga ana e shtetit shqiptar. Pra me sa duket nga shteti shqiptar, janë shlyer pa vonesa në rastet kur dokumentacioni është plotësuar në rregull, kështu funksionon? Po, dhe shteti shqiptar ka 3 muaj kohë nga vendimi i gjykatës së Strasburgut për shumë të mëdha të hap qesën. Po sa pritet që të jetë totali i detyrimit që shteti shqiptar. Kjo fatura e frikshme për cilën pritet sa? Ende nuk ka një shifër zyrtare, po është 100 milion euro. 100 milion euro. Nuk ka shifër. Pa përballueshme. Në fakt, cilat janë, Aulona, ndjeninë tënde ti ndjek përkohësh këtë temë, çështjet më të famshme, më të bujshme që janë quar në gjykatën e Strasburgut? Ka qenë çështja e pronave të vefës. Më mend që firmat piramidale patën goxha problematik në 97-ën, por zoti Vebi Velia i dërgoi në gjykatën e Strasburgut dhe arriti ta fitonte. Alimuça. Gjithashtu Deli Orgji. Për shkak të gjykimit që mori në shkallët vendase të drejtësisë, ju drejtua gjykatës së Strasburgut dhe gjithashtu arriti ta fitojë gjyqin. Çështjet e pronësisë, që i dim që janë me miliona euro, por kemi pasur dhe rastin e pallatit të Vjerit, të ish kryetarit Partisë Demokratike, zotin Basha. Janë disa nga çështjet më të bujshme që kanë krijuar. Po, që u fituar në Strasburg edhe çështje dhe mori zgjidhje, si thua, të qesës. Po, falenderoj. Faleminderit. Ne do të themi pas pak me më shumë, zonë zotrin këtu në ekranin e A2 CNN, ora është tani 8:01 minutë. 8:01 minutë. Ja ku jemi dhe njëherë në ekranin e A2 CNN, jemi në Dita jonë, zonja e zotri. Kemi edhe sot një pyetje për çfarë do të protestonit ju sot në Shqipëri. Nisur edhe nga protesta e studentëve, protesta ka pasur në gjithë botën, por për çfarë do të protestonit ju ishte pyetja, cilën e ideuam bashkë me Aulonën, dhe ajo ka disa nga përgjigjet. Në fakt na kanë shkruar në faqen e Facebookut të A2 CNN. Janë vërtet gjithë secili duket që ka një dëshirë për të protestuar në fakt, dhe kjo është e dukshme tek ne shqiptarët. Ndriçim Maku shkruan pensionet më të ulta në Europë, pagat e ulta, kontrollet ushqimore, ilaçet e skaduara, çmimet e karburantit, për cilat do të protestonte. Këto pra që janë më jetësore dhe nuk krahasohen me vendet europiane, asistenca sociale, zëre se nuk quhet, madje edhe të pyesin jemi asistencë të tjera, pra domethënë këto janë pak a shumë tematike. I ka ekonomike. Ervini ka shkruar thotë për Shqipërinë dhe shqiptarët do të protestojnë, ndërsa Olgerti thotë për më shumë korsi bicikleta, sinjalistik horizontale dhe vertikale. Dikush tjetër, Gjeni Sëroshi, shkruan vetëm për ignorancë, ndërkohë që Ardit Buzi na shkruan ka aq shumë për të thënë dhe për të protestuar, saqë nuk di nga t'ja nisësh, i thon një fjalë që gjua shkon aty ku dhëmdhëmbi, por ne kemi aq dhëm të prishur sa nuk dim ku ta çojmë gjuhën, që vetëm një kemi. Mirë, okay, në rregull. Për një arsim më të lirë e më cilësor, për kushte më të mira në sistemin arsimor, për punësimin, mbas studimeve dhe shërbimin publik transporteve më cilësore, për një ulje të çmimeve të shportës, një nivel jetese më të mirë dhe të drejta dhe liri si në Evropë, e shumë probleme që na kaplojnë çdo ditë të gjithëve ne. Ky është komenti që Marseli. Kemi edhe një tjetër koment nga Samaritano në 2018 në Instagram. Thotë besoj do të protestoja për një shtet ligjor që nga Zanafilla, nga Aja te Zhëja. Ndërkohë Dyrim Hysenaj na shkruan do të protestoja që të shkri bora dhe mos të ngrin tubat në këtë të ftohtë. Mirë, këtë nuk ta zgjidhim dot. Gjithashtu dhe Ena Bunaj thotë do të protestoja vetëm për punë dhe vetëm për punë. E tjera, me sa duket, shpirti i revoltuar i shqiptarit ndihet, por që mbase le të themi që studentët na dhanë një leksion shumë të mirë në këtë aspekt. Ju mund vini gjithashtu në hapësirat tona të mediave sociale online tek A2 CNN për të lënë edhe ju komentin tuaj për çfarë do të protestonit ju sot në Shqipëri, pra ju ftojmë atje. Okej. Tani. Mirë, nuk e di nëse do të kishte për të protestuar ose do të kishte ndonjë mlef ideali nga Tajvani që ndërmori botën me bicikletë. Mendoj se jo, për shkak se diçka ai di për ta bërë këtë udhtim të mundur.
Jackie Chan, quhet ai, e ka nisur udhëtimin e vet në vitin 2016, duke nisur nga Alaska, Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe si Thomas Stevens, siç e përmendëm në tjetër emision, edhe ky është duke i rënë botës rrotull vetëm me një biçikletë, ku mban edhe gjithçka që ka me vete. Para disa ditësh ai mbriti në Shqipëri dhe është ende këtu para se të shkojnë në Greqi. Ne arritëm ta takojmë edhe t'i marrim këtë intervistë Jackie Chan. Personazh shumë interesant. Shumë interesant. Jam kurioze të di se çfarë është tym për të ndërmarrë një nisëm të tillë. Aq më tepër pastaj që ne jemi mësuar që nëse duam të udhtojmë, duam të jemi shumë komod, do të kemi një makinë të rehatshme etj. Por ja që mjafton ka një biçikletë dhe një dëshirë e mirë për të provuar eksperienca të reja dhe pa para. Dhe pa para. Pa para, me shumë pak para. Ndjekim tani? Ndjekim se më bëre shumë kurioze. Ja, bëj. Jackie Chan është një inxhinier elektrik nga Tajvani, i cili 3 vjet më parë vendosi të udhtojë botën me biçikletën e tij. U nis nga Alaska në vitin 2016 për të përshkuar Amerikën e Veriut, pastaj Amerikën Qendrore dhe atë të Jugut, e për të vazhduar më pas me kontinentin evropian. Rrugë e cila e solli edhe në Shqipëri, ku Jackie ndodhet ende ca ditë, përpara se të shkojë më tej. Jackie udhton me pak ose as pak para, duke u mbështetur tek bujaria e njerëzve që e hapin dyert. Ka qenë deri tani një udhtim të vështirë dhe me plot mësime, disa prej cilave Jackie i ndau me ne. Jackie, mirë se erdhe në Shqipëri. Welcome to Albania. Thank you. Trego pak, si e vendose që ta bësh këtë udhtim rreth botës? Si të shkoj në mendje? I ever read a book, a Japanese who write he also cycling of the world. Lexova dikur një libër japonez nga Yusuke Ishida, i cili gjithashtu kishte bërë një udhëtim me biçikletë rreth botës, i cili zgjati për 7 vjet e gjysmë. Ky libër më frymëzoi dhe aty për aty mendova të bëj një udhëtim rreth botës. Doja të shihja sa e bukur është bota jon dhe të mbledh kujtime dhe fotografi të cilat mund t'i ndaj me miqtë e mi. My stories, my experience, yeah. Miqtë tu kur e morën vesh nuk thanë që kjo është çmenduri, mos e bëj, apo ishin gjithë dakord edhe të inkurajonin që ta bëje? My friend, yeah, some say I'm crazy, but disa nga miqtë e mi më thanë se jam i çmendur, por nuk u munduan të më ndalin. Mami ama më tha hapur, Jackie je budalla. E ke parasysh se si janë mamat ndonjëherë? Yeah, you know, mom. Sure. Po çfarë thot tani kur i flet në telefon mamit? Before I left Taiwan, my parents they don't use. Para se të ikja nga Tajvani, prindërit e mi përdorën vetëm celularët e thjesht, por unë u mësova si të përdorin telefonët inteligjent në mënyrë që të qëndronim në kontakt. Tani lidhemi me aplikacione të ndryshme. Gjithashtu kam një faqe në Facebook ku lidhem me miq dhe ndjekësit. Gjithashtu më ndjekin edhe nga gazeta dhe televizioni. Newspaper or TV. U bën ndonjëherë e vështirë rruga, udhtimi, ndesh ndonjëherë ta lësh për gjysmë, thoshe mjaft më se nuk e dal dot? I never want to quit, but sometimes you know. Nuk kam dashur kur të heq dorë, por kushtet shpesh janë të vështira, si këto ditë për shembull kur bën shumë ftohtë, apo kur rruga është malore dhe të ngarit e biçikletës bëhet tepër e vështirë. Në raste si këto pyes veten, ç'po bëj këtu? Por gjenden gjithnjë njerëz që të më inkurajojnë dhe të më mbështesin për të vazhduar rreth botës. Disa më hapin shtëpit, disa më ushqejnë apo më japin para. Ndaj sa herë jam në telashe apo i zhgënjur, këta njerëz të mirë shfaqen dhe më shtyjnë të vazhdoj. Always can push me to keep going. Gjithë kësaj kohe, që nga Alaska nisi atje, ke kaluar gjithë Amerikën Veriore, pastaj Amerikën Qendrore, pastaj Amerikën Latine, pastaj ke ardhur në Evropë. Ti nuk ke shumë para, dhe je duke bërë këtë pa para. Si është kjo? Është e mundur pra që ta udhtosh botën pa para, se shumë njerëz nuk e bëjnë sepse thonë s'kemi fuqi që ta bëjmë ekonomikisht. Yeah. I never stay in hotel, not in restaurant. Po. Asnjëherë nuk qëndrojnë në hotele apo ha në restorante. Unë ushqimin dhe pajisjet për fjetjen i kam me vete mbi biçikletë. Përdor aplikacione të cilat më lidhin me njerëz që më ftojnë në shtëpitë e tyre. Ka disa faqe për udhëtar apo ciklist. Hera herës miq nga Tajvani apo ambasadat tajvaneze më ndihmojnë, por shpesh kam fjetur në stacione karburanti, tek zjarfiksit apo në ndonjë rajon policie ku më lejojnë të flet. Pastaj këta më japin edhe ushqim me vete, diçka për të pirë, buk apo biskota. Their house have some food, chocolate, cookies, instant noodles. Çfarë ke mësuar mbi bujarinë e njerëzve, njerëzit që të presin? Janë njerëzit bujar? Sot në botë janë njerëzit të mirë apo duhet t'i kemi
ti kemi frikë. I know this world always E di që në botë ka njerëz të këqinj, por nuk e di se pse. Kur mendon mirë takon njerëz të mirë. Nuk e di. Ata që kam takuar unë kanë qenë shumë të mirë dhe më kanë ndihmuar shumë. Try to help and yeah, I have good time with them. Yeah, we are very happy. Yeah. Po në Shqipëri? Si e ke kaluar në Shqipëri? E di që ke ardhur këtu para disa ditësh dhe do të vazhdosh drejt Greqisë me biçikletën tënde, po si ka qenë qëndrimi këtu? Njerëzit, si të duken? Yeah, Albanian people very friendly, I think. Yeah. Shqiptarët janë shumë miqësor. Para se të vija nuk mund ta përfytyroja dot Shqipërinë pasi në Tajvan kisha dëgjuar se ishte një vend i rrezikshëm. Madje shokët më thanë, kujdes me Evropën lindore. Por kur erdha këtu nuk ishte as pak ashtu siç e kisha imagjinuar. Shqiptarët janë shumë të sjellshëm dhe shumë të ngrohtë. Kjo është gjëja më e mirë që mund të prisja. People is so kind and so friendly. Yeah. That's the best thing for me. Yeah, in the trip. Ti mendon se do të kthehesh në shtëpi kur? Mbasi e nisur në 2016. Sa do të zgjasë ky udhtim për ty derisa të kthehesh? All the trip it should be 6. Duhet të marrë ndoshta 6 apo 7 vjet. Okay. Në fillim kisha shpresuar për 5 vjet në udhë, por do të marrë më shumë. Until now, maybe need more. Yeah. Cili është mësimi, po themi, kryesor që ti ke marrë nga ky udhtim? Mësimi diçka që ti nuk e di tani e ke bërë tënden. I feel the people, human beings. Ndjej që njerëzit janë shumë të mirë. Po përdore zemrën për t'i kërkuar të tjerëve, ke për t'i gjetur. Unë mendoj se ne të reqim rreth vetes njerëz që ngjajnë me ne. Ndaj nëse ti sillesh mirë, njerëz të mirë të rrethojnë dhe të ndihmojnë. So just be yourself good and then they will come. They come. Yeah. Okay. It's good. Faleminderit. Edhe turoj udhtim të mbar. Okay, thank you. Faleminderit. Ja, pra ky ishte Jackie Chen, vërtet ja pasionuar natyrisht me gjithçka me jetën e tij me sa duket dhe sa menduan nëse ky Jackie Chen më thoshin mua ti je Rocky Balboa, ti vjen ngatruar me Jackie Chenin. Megjithatë, në një farë mënyrë të kuptoj pse e zgjodhe ta bëj këtë intervistë, sepse edhe ti je pasionuar mbas biçikletës. Jam me sa duket deri ti ku e gjen pak veten. Patjetër, edhe udhtimet. Për aq sa ti. Nuk i bën natyrisht kështu me biçikletë, besoj. Jo, akoma. Udhimin me biçikletë për në punë. Për në punë, mirë. Edhe ai nuk është pak në le të themi në mëngjes herët. Mirë. Le të lidhemi sërish me studion e lajmeve, është Erion Dushi për të na dhënë informacionet e fundit në këtë lidhje, pra të fundit që kemi gjatë emisionit tonë. Përshëndetje, studentët ju rikthyen protestave gjatë së hënës të lëna përgjysmë për sezonin e pushimeve të festave. Me pankarta në duar ata u nisën nga universitetet respektive drejt kryeministrisë duke bojkotuar mësimin. Këtë herë në mbështetje të tyre ishin edhe pedagogët. 51 të tillë nga Fakulteti Histori Filologjisë firmosën një peticion ku kërkojnë anullimin e ligjit për arsimin e lartë, për ndryshe nuk pranojnë të hyjnë auditore. Këshilli i lartë i prokurorisë në mbledhjen e tij të parë hapi garën për krijimin e prokurorisë së posaçme të hetimit. SPAK do të përbëhet nga 15 prokuror karriere. Me gjithë skepticizmin që kanë treguar ndërkombëtarët dhe institucionet vendase, gara pritet të jetë e vakët për shkak të kushteve që duhet pranojë një prokuror i SPAK-ut për të bërë pjesë e tij ku kyç është privatësia. Më 15 janar mbushen 10 ditë nga dekretimi i një pjese të kabinetit Rama nga presidenti i Republikës. Sipas kushtetutës, ky është afati i fundit kur ata duhet të votohen në parlament. Sesioni i ri plenar nis më 21 janar dhe mazhoranca nuk ka ndërmend të zhvillojë një seancë jashtëradhe, pasi afati nuk konsiderohet detyrues. Eksponentët e saj deklarojnë se do të presin nga presidenti që të dekretojë edhe 5 emërime të tjera për shkak të shkarkimit të ministrit Bushati. Burime nga presidenca theksojnë se nuk ka vend për shqetësim, por aq kohë sa kreu i shtetit është brenda afatit të tij kushtetues. Ka hyrë në fuqi paketa fiskale e vitit 2019. Ndryshimet kryesore kanë të bëjnë kryesisht me procedurat tatimore, tatimin mbi të ardhurat, tatimin mbi vlerën e shtuar dhe taksat kombëtare. Ajo që ndryshon është ulja e dividendit nga 15 në 8%, një masë nga e cila përfitojnë aksionerët e kompanive të mëdha. Gjithashtu rritet nga 130.000 lekë në 150.000 në muaj, paga që tatohet me 13%, një masë nga e cila përfitojnë qytetarët me të ardhura në këtë fashë të ndërmjetme. Ndryshime ka edhe tek tatimi mbi vlerën e shtuar, që ulet në një kategori madhërash e produktesh nga 20% në 6%. Rritet për reklamat në media, si dhe përjashtojnë nga pagesa e kësaj takse disa produkte të tjera, kryesisht në sektorin e bujqësisë.
Rreshjet e dendura të dëborës shkaktuan vdekjen e 7 personave në Alpet Europiane gjatë kësaj fundjavë, ndërsa skiatorët u përballën me rrezik të lartë orteqesh në Austri, Gjermani dhe Itali. Ekipet e shpëtimit po kërkojnë për disa persona që janë shpallur të zhdukur në pjesë të ndryshme të Alpeve. Turistët janë paralajmëruar që të shmangin përdorimin e pistave për ski. Alarmi për ortek bëri që rrugë të ndryshme të zonës së Alpeve Europiane të mbyllen. I ftohti arktik nuk ka prekur vetëm zonat malore të kontinentit evropian, por është rrirë edhe më gjerë në qytetet kryesore të Austrisë, Gjermanisë dhe Italisë. Parlamenti Britanik voton më 15 janar marrëveshjen për Brexit të arritur me Bashkimin Evropian. Kryeministrja Theresa May pretendon se Brukseli do të japë siguri për çështjet që shqetësojnë parlamentarët britanik. E pavarësisht këtij qëndrimi, Brukseli bëri të ditur edhe një herë se marrëveshja për Brexit nuk do të rinegociohet. Ndërkohë mbi 200 deputet kanë nënshkruar një letër dërguar kryeministres duke i bërë thirrje që të përjashtojë largimin pa marrëveshje nga BE. Ujdia mes Londrës dhe Brukselit përfshin kushtet e divorcit dhe strukturën e marrëdhënieve të ardhshme pas Brexit. Ishte gjithçka dhe për këtë hapësirë të fundit informative. Nga unë Erion Dushi, mirupafsh. Mirë, ja ku kthehemi edhe një herë tek Tanja Porja dhe të fundit fare nga moti. Do ta bëjmë shumë shkurt një përmbledhje çfarë pritet në kontinent dhe në botë. Në fakt, ta kujtoj që ne kemi përgatitur diçka speciale për këtë moment të fundit, pasi duke qenë se jemi në këtë kuadrin e të ftohtit arktik që ka përfshirë pjesë më të madhe të Europës, kemi përgatitur një ashtu si shihet nga sateliti rrugëll toksor së bashku me shtillën e atmosferës, domethënë ndërkohë që vjen është shumë e këndshme. Ky është një episodi i ngjashëm në fakt me fundin e vitit 2012, fillimin e vitit 2013, pra është dimri diku nga data 16-17 dhjetor dhe nga data 16-17 janar, pra vota e parë nga lart. Po, vorbulla polare, vorteksi, vorbulla polare. Polin në qendër, poli veriut. Dhe Europa është diku këtu. Pra është gjitha, pra ka patur një shkëputje dhe janë krijuar këto mini vorbullat dhe është një situatë e ngjashme, pra në Amerikën e Veriut, pastaj edhe në Europë, këto është një njëjta situatë pak a shumë si në këto kushte që jemi, që ka zgjatur diku nga data 17 dhjetor 2012 deri nga data 20 janar 2013. Pra pak a shumë në këto kushte jemi, pavarësisht se ka filluar në ditët e fundit të dhjetorit dhe do të zgjas rreth, ne thamë jo më pak se sa 3 javë, por mund zgjas edhe më shumë se sa 3 javë. Pikërisht ai shkëputja, domethënë ose shformimi i vorbullës polare dhe krijimi i këtyre 2-3 mini vorbullave, të cilat janë, si thua, lëshojnë si nga zinxhir dhe janë për qark hemisferës veriore, kanë si këtë situatë aktuale dhe në fakt është shumë e këndshme sepse këto janë imazhe satelitore, domethënë ashtu siç shifet globin nga sateliti, nga një kanal i caktuar i abujve të ujit më saktë, dhe është shumë e këndshme dhe konkretisht diku këtu është Europa dhe ja dallohen ishi britanik dhe diku këtu Islanda. Super, shikojmë edhe Afrikën Veriore. Shumë interesante. Faleminderit Tanja. Shumë imazhe interesante. Natyrisht takimi do të jetë sërish ditën e nesërme me tjera informacione. Faleminderit. Ne shkëputemi për një moment këtu dhe do të kthehemi shumë shpejt me një të ftuar në studio, flasim pak për protestat në botë dhe në Shqipëri. Mbas pak. Ja kur i kthehemi edhe një herë në Dita Jonë këtu në ekranin e A2 CNN, zonë zotrimin në studio është edhe Edlira Jonë, analiste, gazetare, e shumë profesioneve. Pedagoge. Mirëmëngjes. Jo. Të tëra në një, le të themi kështu. Jo, mbajmë të pedagoge dhe e komunikimit. Është kënaqësi që të kemi sot në studio sepse kemi vendosur prej disa kohësh donim ta realizonim këtë temë në emision. Pikërisht duke parë edhe marrë shkase nga protestat që janë në Shqipëri, por duke analizuar pak edhe situatën që po ndodh në Europë. Kemi protestat janë të famshme ato në Francë, por që pastaj erdhi efekti domino në Hungari, në Serbi, në Shqipëri. Ku po shkon Europa? E lodhur popullsia europiane me sa duket nga klasa politike që e drejton, nga politikat që janë duke u ndjekur në një farë mënyre edhe nga një hapësirë shumë e madhe që është krijuar me disa atyre që e drejtojnë Europën dhe europianëve të thjesht, njerëz të thjesht, edhe ballkanësve edhe shqiptarëve, serbëve që janë tani më në protestë. Besoj që është pikërisht kjo hapësirë, ky gap i jashtëzakonshëm që është krijuar, që ka arritur kënaqësi, jo se s'ka qenë kështu më përpara. Besoni ose jo, unë mendoj që edhe media sociale ka bërë të vetën në shpalosjen e informacioneve që më përpara ka qenë pothuajse privilegj ose jo i ditur nga masa që sot protestojnë, dhe tani që informacioni është kaq i aksesueshëm dhe kaq i shpërndashëm, njerëzit e ndjejnë të natyrshme që të revoltohen duke parë se çfarë ndryshimi ka
në çfarë pretendon se bën politika, çfarë bën në të vërtetë, si jetojnë politikanët dhe si jeton pjesa tjetër e popullsisë. Edhe pse natyra e protestave në vendet që juve përmendet është totalisht ndryshme. Në Francë është kundër taksave ose kundër buxhetit të ri që dha Macroni sapo zgjedhur, duhet të ishte akoma në terma dashurimi. Tani po kundërshtohet me një risi më të madhe nga francezët. Por ç'a tregoi kjo? Tregoi që nuk të falin më votuesit për populizëm, as pse je lider i ri, as se premton shumë. Mbase është edhe e padurueshme nga ana e votuesve që të presin më një herë një ndryshim të menjëhershëm nga lideri risi që kanë zgjedhur, por me Macronin ndodhi ndryshe, njerëzit nuk janë të pakënaqur nga ato që ai premtoi dhe nuk po shpërndan, nuk po jep. Nuk pajtohen me një ligj të ri që ai donte të çonte në parlament. Do të thënë munduan në këtë radhë që t'i vendosin kufirin te thana. Dhe duke qenë se jemi këtu, apo jo Bled, duke sikur gjithçka nisi këtu, le të ndjekim një kronikë që na fut në këtë atmosferë dhe pastaj të shikojmë se si le të themi pikërisht kjo frym proteste përfshiu thuajse tërë Europën edhe Shqipërinë. E ndjekim. Bllokim rrugësh, protesta masive, dhunë dhe përplasje të ashpëra me policin. Pamje të tilla u pan për shumë fundjava në Paris. Zemrimi shpërtheu pas vendimit të qeverisë Macron për rritjen e mëtejshme të taksës së karburantit, po shumë shpejt ai do të shndërrohej në një revolt kundër kostove të larta të jetesës. E ashtë të quajtura lëvizja e lekëve të verdh lindi në 17 nëntor kur disa motoristë bllokuan rrugë të ndryshme të vendit për të kundërshtuar taksën. Atyre ju bashkuan më vonë qytetarë të shumë të cilët protestonin kundër politikave ekonomike të Macron. Pas manifestimeve masive që shpesh degeneruan në dhunë e akte vandale në Paris, kreu i Elizes e pa veten pa rrugdalje tjetër, veç se ta anullonte një pjesë të reformave dhe ta aprovonte një ndryshim në paketën fiskale. Macron vendosi të mos e përfshi rritjen e taksës së karburanteve në buxhet dhe rriti pensionet me 100 euro. Ky zemërim ndahet nga shumë francezë. Jemi përgjigjur rritjes së taksës mbi karburantin, por duhen masa më të thella. Zemërimi është i drejtë në një farë pike, por dhuna është e papranueshme. Por edhe pse disa i përshëndetën lëshimet, për të tjerë ato ishin të pamjaftueshme. Protestat masive vazhduan, duke marrë madje një drejtim tjetër. Protestuesit filluan të kërkonin dorëheqjen e Macron, të zhgënjur nga politikat e tij fiskale dhe ato të punës. Kreu i Elizes cilësoi si presidenti të pasurve që ka humbur kontaktin me njerëzit e zakonshëm. Që prej 17 nëntorit e deri më sot, protesta e vazhdueshme e lekëve të verdhë është mbështetur mesatarisht nga 70% e popullatës. Bilanci i protestave është tepër tragjik, 10 të vdekur, 2900 të plagosur, qindra të arrestuar dhe miliarda euro dëme materiale. Tashmë kjo lëvizje po merr formën në një partie politike me orientim nga e djathta ekstreme. Jehona e saj i kaloi kufit, e lekë të verdhë dolën edhe në rrugët e Belgjikës, Taipeit, Bullgarisë, Kroacisë, Gjermanisë e Kanadas. Një lekë të verdhë. Në rrugët e Taipeit, Kroacisë, Gjermanisë dhe Kanadas është kronika. Edhe lajmi më i fundit ishte që edhe në Köln, në Gjermani, ka disa lekë verdhë që janë duke keq përdorur në fakt simbolikën e lekut të verdhë për të protestuar edhe ata, ato çka mendojnë që është e drejta e tyre për politikat natë migratore të Gjermanisë. E vërteta është që njerëzit janë në rrugë në Europë, është ajo që nisën për arsye nga më të ndryshmet. Franca me taksat, në doja që të ishte kështu edhe tjetër kund, por gjithsesi cili ka të drejtën e vet. Hungaria për orët e zgjatura të punës javore, deri në 400 orë në muaj. Në Hungari lejonte ligjëri i urbanit. Imagjinoje. Po përveç asaj edhe për lirinë e medias dhe presionin që ai ka ushtruar ndaj shtypit lirë në Hungari ka qenë një tjetër çështje. Kështu që është vërtet, domethënë në vende të ndryshme protestat kanë kuptime ndryshme, po duket sikur ka një parehati që ka kapur botën, domethënë një përpëlitje, një kërkesë për diçka tjetër. Europën po, edhe botën vetvete, do të them, edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës janë një vend i paqet, më të ndarë se kurrë më parë. Do të një palë zgjedhje së shpejti, po bëhen gati për fushatën e 2020-s.
Dhe ati ka pasur marshi i grave për shembull. Po, është e vërtet. Një pjesë e saj ishte shumë e madhe në Amerikë, DC u replikua në Europë, por të mos harrojmë që në të njëjtën linjë ishte në Irlandë demonstrata e grave për abortin, që kërkonin të drejtë dhe në më në fund e arritën, por s'ishte parë kurrë në Europë një protesta që e madhe vetëm grash. Si shpjegon ti pikërisht këtë revoltim të Europës? Si shpjegon? Besoj që emëruesi i përbashkët është vajtja në palce kësaj pabarazisë, shpërndarja jo e barabartë e resurseve, e parave. Pse jo? Sekondash. Jo, e di, po nuk e prisja kështu se këtë janë ide të majta po themi. Pabarazia, jo realisht ka pabarazi ekonomike pra. E pa sigurisht. Të pasurit bëhen gjithmonë më të pasur dhe të varfrit bëhen gjithmonë më të varfër, po edhe aksesin në pushtet gjithashtu, edhe aksesin në edukim, edhe aksesin në klubet ekskluzive që është duke krijuar Europa tani. Kjo është thellë. Në sipërfaqja që shohim është patjetër kjo mungesa e barazis. Shpërndarja pa barabartë e burimeve, gjithashtu ka çuar edhe në ndarje klasash, ka çuar në thellim më të madh klasash, po ajo që ka humbur më së tepërmi është klasa e mesme. Në Europë që mezi u krijua dhe që mezi i padëm, dhe ishte ajo që i dha një shtys shumë të madhe e Europës që në shekullin 18 e këtej, ajo që e lulëzoi tek vendi të Europën, ajo është zhdukur. Dhe në vend që të shkojë tek të pasurit, në fakt është shkuar te varfër sepse është stresa më e taksueshme e gjitha me radhë. Çka ka sjell kjo? Hapi tjetër më i lartë, është i populizmi është duke fituar terren. Sepse sa më të fuqishëm të ndjehen klasa shtresa e lartë, shtresa e pasur, aq më të kollajt e kanë që të thonë shtresës së mesme, po që fajna e kanë të tjerët. Mirë po tani, shtresa, popullata e brendshme e secilit vend që ne përmendëm, vjen një moment që nuk do t'ja dimë për çfarë ndodh jashtë, sepse i kanë xhepat e tyre të dëmtuar, kanë lirinë e medias së tyre të dëmtuar, kanë orët e punës së zgjatura, kanë më shumë taksa dhe krejt papritur shikojnë që ky populizmi të parët që godet janë fakte ata dhe jo faktorët e jashtëm. Kështu që është një presion i jashtëzakonshëm nga dy anët. Më favorizoi një artikull tek CNN që thoshte ishte një opinion, i cili thoshte se gjëja më fantastike në thonjza që Trump ka arritur të bëjë është që ka bindur popullin se ai është njëri prej tyre. Një milioner i lindur dhe i përkëdhelur ekonomikisht që thotë unë e kuptoj, unë ndjej, shumë prej tyre besojnë, e shohin atë si njërin prej tyre, dhe ai s'është. Jo, dhe ai është mënyra më ta shikosh nga Europa të duket një çudi shumë e madhe se si ai mund ta bëjë atë lojë dhe se si amerikanët mund ta blejnë dhe se si vërtet ka arritur që ta shesë veten si një prej tyre. Në Europë, në pamje të parë, kjo nuk ndodh. Po në mënyrë të shumë të sofistikuar, gjithë secili prej udhëheqësve europian dhe udhëheqësve të vendeve ku janë duke ndodhur protestat e ka shitur veten jo si Trumpi, po akoma më rëndshëm se një prej tyre. Mos harrojmë që Macron erdhi në pushtet pikërisht si shpëtimi, si njeriu i ri, si një prej 20 sa milion francezëve të moshës së tij, e pan tamam si një dritë të bukur. Gjithashtu Urban kur ka ardhur në pushtet në mënyrë totalisht ligjore, si shpëtimtar. Sepse kjo është gjë tjetër. Të gjitha janë të votuar. Patjetër. Të votuar dhe të kundërshtuar. Mos ta harrojmë që Vučić arriti në fazën që admirohej në Serbi, sepse erdhi nga një parti radikale që krejt papritur u bë progresiste, pastaj luajti lojra shumë të bukura derisa dhe duket se nuk i trembet shumë në faktura protestave, të paktën reagimet që ka patur apo jo. Përderisa nuk janë të dhunshme, thotë, mua nuk më prek asgjë. Vučić është tipi politikanit që duhet më shumë se sa një proteste e vazhdueshme që ta lëkund nga ato që beson. Nëse do të kthehemi në Shqipëri e lira, ne në fakt i kemi pyetur sot teleshikuesit, i kemi hedhur një pyetje dhe ishin përgjigje shumë interesante për çfarë do të protestonin në Shqipëri. Një pjesë e mirë e tyre ishin pikërisht për këto probleme sociale që na prekin pak a shumë të gjithëve. Ne do të vëmë ty në karrigën e nxehtë. Për çfarë do të protestoje ti sot në Shqipëri? Çfarë mendon se janë arsye për të dalë protestë? Secili ka të vetat. Okej, në makro është një keq menaxhim që ulret i qeverisë shqiptare. Nuk po them keq qeverisje, po keq menaxhim i qeverisë nga kryemenaxheri i saj. Një vend që së pari nuk kemi duke shfrytzuar resurset tona të brendshme dhe së dyti nuk kemi duke arritur që të fitojmë investitorë të huaj. Unë për këtë do të protestoja së pari. Të gjitha ato që juve përmendet dhe shikuesit kanë thënë janë rrjedhoje kësaj, duke qenë se nuk kemi as stabilitet ekonomik jo, po as rritje ekonomike dhe xhepet e shqiptarëve janë të boshatisur dhe na është vjedhur e ardhmja, s'po themi e kaluara, se e kaluara hiku, por nuk shikojnë më njerëzit, studentët nuk janë në rrugë vetëm, ose studentët janë në rrugë. Studentët mund të jenë në rrugë për ligjin e arsimit dhe për tarifat, por të gjithë shqiptarët që e kanë ndjekur dhe që kanë dashur që studentat që protestat vazhdoj,
kanë pasur shpresën që do të rregullohet mjedisi ekonomik në Shqipëri. Unë besoj që ky është thelbi i të gjithave dhe të mos fshihemi pas gishtit. Ekonomia shumë e rënduar, mungesa e të ardhurave, sjellin pastaj probleme sociale, shëndetësore, edhe këtu kemi akses jo të barabartë në arsim, po të shikojmë listën e personave të ekselencës ose personat që futen në punë nepotizmit e ne na ndriçon si diell. Kështu që kanë 1001 arsye, po unë kufizuara, të mohuara për shumë të rinj të talentuar. Mendoj është një arsye që studentët e kanë. Absolutisht, dhe pastaj që detyrohen të ikin dhe nga njerëz të shkëlqyer për Shqipërinë shkojnë e shndrohen në shërbyes mesatar të vendeve të tjera. Mirë, le të qëndrojmë pak në Shqipëri në fakt dhe për të marrë informacione më të fundit e Lira, besoj se edhe ti je interesuar të dish se në çfarë po ndodh me protestën e studentëve. Do të lidhemi tani në linjë të drejtë për drejtë me gazetaren tonë Ornela Joti, e cila gjithmonë ndjek nga afër protestën. Ornela, përshëndetje. Ndoshta është me vend të informojmë teleshikuesit e ditës son si shkoi dita e parë e rikthimit të protestës pra data 7 janar. Çfarë le të themi zhvillime shpati që ja vlen të përmenden? E djeshme, e cila ishte protesta e parë për 2019, ka qenë një protestë e qetë dhe paqësore, në fakt ashtu siç ka karakterizuar gjithë ditët e protestës gati 3 javore të studentëve, nëse do t'i referohem 2018-ës. Studentët kanë qenë të ndarë në 2 pjesë, një pjesë të korpusi universitar, ku kryesisht kanë qenë studentë të degëve të Politeknikut, arkitekturës dhe inxhinierisë së ndërtimit dhe pjesa tjetër të mbështetur edhe nga qytetarë të Tiranës kanë qenë të vendosur këtu para kryeministrisë. Ndërkohë që ka ende kohë deri në orën 10 ku studentët do të mblidhen sërish, ashtu siç kanë paralajmëruar, për të protestuar para kryeministrisë. Tashmë edhe dje, një nga pedagogët e Universitetit Politeknik, Luan Murtaj, e artikuloi me zë të lartë që protesta e studentëve, por edhe e pedagogëve, tashmë nuk është vetëm për arsim, nuk është vetëm për kushte dhe cilësitë mira në arsim, por sipas tij është edhe një protestë politike. Madja i theksoi që protesta ka qenë e tillë që ditën e parë pasi kërkon ndryshimin e sistemit, siç theksoi ai. Megjithatë mbetet për t'u parë Aulona se si do të vijojë ditën e sotme dhe ndoshta si do të vijojë protesta gjatë gjithë ditëve që studentët kanë deklaruar. A ke ndonjë informacion çfarë do të ndodhi sot, Ornela, do të vazhdojnë në të njëjtën mënyrë apo do të ketë ndonjë ngjarje që ndoshta pritet dhe që ti ke arritur të nuhasësh në grupin e studentëve? Referuar mbledhjeve të këshillave studentor, ata theksojnë që tashmë është bërë rutinë. Mblidhen para kryeministrisë, kanë ato memet e veçanta që e karakterizojnë këtë protestë, thirrjet e tyre dhe sigurisht më pas shpërndahen. Por ajo që është masive në të gjitha universitetet është bojkoti. Studentët, por edhe një pjesë e pedagogëve nuk pranojnë të hyjnë në auditore dhe mund të themi që kjo është protesta më e madhe që zhvillohet brenda universiteteve, se pavarësisht numrave që mund të jenë qoftë në bulevard para kryeministrisë apo edhe në korpusin universitar apo në fakultetet të tjera, mësimi është pezulluar tërësisht. Madje ata dje u shprehën të gatshëm edhe për të djegur sezonin e parë të provimeve, vetëm të plotësohen ato 8 kërkesa. Madje një nga memet e veçanta që më zuri syri dje ishte që ne duam 8 zgjidhje dhe jo 8 ministra, duke ju referuar edhe ndryshimeve më të fundit në qeveri. Lejo të pyesë për diçka tjetër, Ornela. Dje ka patur një gozhdim të dyerve të korpusit, për cilat kryeministri bëri një tweet më vonë duke cilësuar atë si pengmarrje, dhe ka thënë që protesta është marrë peng dhe ky është veprimi që e provon këtë gjë. Kush i gozhdoi dyert e korpusit? Ka qenë në mënyrë simbolike, sepse ne gjithkohën kemi qenë në dyert e fakulteteve dhe universiteteve të ndryshme. Ka qenë herët në mëngjes studentët në mënyrë simbolike kanë mbyllur dyert për të treguar që ata nuk do të hynin në auditore, por më pas stafet akademike të gjitha dyert kanë qenë të hapura të universitetit, pasi stafet akademike kanë qenë në orarin e punës dhe kanë pritur student. Madje në disa prej tyre është vënë re dhe një lloj tensioni dhe presioni nga lart, nga drejtuesit e universiteteve, gjë që ka zbritur edhe tek studentët, ku kërkoi që të ktheheshin në auditore. Mu them që Fakulteti i Ekonomisë në orët e para të mëngjesit pati një mbyllje dyersh në mënyrë simbolike me atë drynin e madh me zinxhire, po ashtu edhe te korpusi universitar, por që më vonë teksa kalonim tek dyert e fakulteteve, çdo gjë ishte normalizuar, kishte hyrje dhe dalje si në sekretaritë e fakulteteve, po ashtu edhe nga ana e pedagogëve, pasi studentët
ishin jashtë. Po, Nela, faleminderit. Po, me sa duket, po. Pra presim që në orën 10 si informove do të fillojë protesta, natyrisht do kesh mundësi që të na informosh edhe në edicionet e lajmeve për të marrë le të themi informacion të drejtë për drejtë dhe në kohë reale se çfarë po ndodh me protestën e studentëve. Faleminderit. Këtë lajme dhe të tjera do të mund të ndiqni në ekranin e A2-sjen gjatë gjithë ditës sot dhe mbrëmjes, do ju mbajmë të informuar gjithkohës. Mirë, Elira, ndoshta përpara se edhe të ndajemi, po natyrisht dua edhe një opinion tëndin lidhur me këtë protestë. Si po e shikon këtë sjellje të studentëve? Është folur shumë, duket që na kanë dhënë të tërëve një leksion, të paktën shu e kemi përcjell të gjithë. Po në këndvështrimin tënd si do të na dha një leksion dhe një shpresë shumë të madhe, por për fat të keq duhet ta pranojmë që momenti iku, edhe periudha festave nuk e ndihmoi, por megjithatë momenti iku, protesta është zbehur, por problemet janë që të gjitha aty. Ashtu siç e thanë dhe studentët, heqja e disa ministrave dhe vendose, disa të tjerëve pa thënë asnjë arsye të vetme pse këta njerëz u hoqën dhe pse këta të tjerë të vendosen. Unë do doja të kisha parë një analizë të thelluar të secilës prej ministrave dhe ministrave që u larguan. Është shumë e papranueshme, kështu që kjo protestë edhe pse i ka ikur tempi, unë do doja të vazhdonte për hir të një të ardhme më të mirë të Shqipërisë, sepse nuk janë si në rast se protesta është zbehur dhe jam dakord që ka një për shkak të festave, ndoshta shumë baklava. Por do të pyes, nëse problemet qëndrojnë, do të thotë që protesta herët apo vonë ajo do të shpërthejë. Eksakt, ky është problemi, kështu që nuk mund të mjaftohet kryeministri me paketën për universitetin, sepse nuk ka zgjitur asgjë, të paktën jo ashtu si e shpresojnë studentët, nuk është transparente, nuk e dim se kush e hartoi atë paketë, çfarë problemesh adreson, kështu që pa ulur tamam gjakrat dhe pa marrë leksione i qeveria, jo na jemi në studio dhe populli, protesta do vazhdoj. Të shikojmë se si do të shkojë në fakt kjo situatë, natyrisht do ta ndjekim edhe në emisionin ton, do t'i informojmë teleshikuesit tanë. Elira Jonë, faleminderit që ishe me ne sot. Kënaqësi, shumë suksese. Faleminderit shumë. Mirë, ne do të themi shumë shpejt për të fundit këtu në Dita Jonë në A2-sjen. Ja kur i themi edhe një herë në ekranin e A2-sjen, ky program titullohet Dita Jonë. Unë jam Blendi Salaj, Aulona Minga është me mua çdo ditë këtu nga ora 7 deri në orën 8:45 minuta. Sot program kishim një pyetje për gjithë ju, për çfarë do të protestonin ju sot në Shqipëri, dhe këto kanë qenë disa nga komentet që kanë mbritur në studion tonë për ditën e sotme. Pra, siç tham, janë kryesisht le të themi, janë pikërisht çështje sociale që prekin më tej për reagimin e paktën e teleshikuesve që na kanë ndjekur, pra problemet që hasin në të përditshme në tyre. Aulona shkruan thotë do të protestoja për fëmijët e mi, për të ardhmen e tyre, sepse dua që të mos largohen nga ky vend. E kam dëgjuar shumë që është përmendur edhe kjo ditët e fundit, njëra nga pankartat që po shkruaj dje në A2-sjen të studentëve ishte pikërisht për të mos u larguar nga Shqipëria, sepse është e shoqëruar edhe koha e protestave, një formë proteste është dhe ajo, e largimit njerëzve nga vendi kur ata vendosin që të ndoshta është një temë kjo që e prekën shumë edhe studentët apo jo me protestën e tyre, sepse një nga problemet që ata le të themi i vëngjishtin është edhe pikërisht ky fakt që ata mbarojnë shkollën, janë le të themi të diplomuar në Shqipëri me rezultate të mira, por që pastaj ngjelet një pyetje e madhe se ku do të shkojmë. Dhe zgjidhja nga ndonjëherë ngjelet pikërisht jashtë shtetit. Po, patjetër. Kjo sa shkruan do të protestoja për një vend më të drejtë për drejtësinë në Shqipëri. Toni shkruan do të protestoja kundër tepsisë. Kundër tepsisë, kam përshtypjen që edhe kjo është kundër tepsisë. Një mesazh politik kur bëhet fjalë për tepsinë. Dhe Ardiani shkruan unë do të protestoja kundër gjithë atyre që ndosin ambientin shqiptar. Mirë, ka shumë për të protestuar në fakt në vendin tonë. E rëndësishme është që të jemi të ndërgjegjshëm dhe të kemi, ndoshta një gjë të mirë na mësuan këta studentë që pikërisht të dëgjojmë pak më shumë ndërgjegjen tonë qytetare dhe pse jo dhe të reagojmë atëherë kur duhet të reaguar. Jemi thuajse në fund të emisionit tonë, kemi qenë së bashku nga ora 7 deri tani apo afrohemi rreth orës 9 ku do ta lëm linjën koleges Alba Lishani me Ditarin, natyrisht aty do të jeni të informuar për çdo të re që ka ndodhur gjatë këtyre orëve pranë në vend edhe në arenën ndërkombëtare. Çfarë ndoqim sot në fakt Bleti, ja kujtojmë teleshikuesve? Po, patjetër, sot folëm për protestat në Evropë dhe në botë. Gjithashtu për 5 ndër ngjarjet kryesore që do të dominojnë vitin 2019, duke nisur nga makinat nesër ndoshta do të kemi mundësi të shikojmë edhe 5 materiale të tjera. Po, edhe bëhet pak politike çështja nesër, por deri atëherë ne jeftojmë që të qëndroni me ekranin e A2-sjen. Jemi në fund në fakt, tani edhe ne do të ndahemi, do më japësh një kafe përpara se të shkëputemi nga kafe ose cappuccino? Kafe. Edhe biskot. Kafe. Mirupafshim. Takojmë nesër në 7. Shihemi nesër.